Zonja e zotrinj, ju përshëndes nga Ditari mbrëmjes këtu në A2 CNN, kundër zhvillimet kryesore do të ndiqni. Vjen lëvizja surpriz nga kampi opozitar prej kohësh aleatët e Bashës kërkojnë ndryshim të sistemit zgjedhor, por sot, një ditë para se të mblidhet tryezja e dialogut politik për reformën zgjedhore, ata tërhiqen nga ky propozim. Kryeministri Edi Rama debatit për reformën zgjedhore ju përgjigj me një listë kushtesh ku përjashton krijimin e një qeverie kujdestare, ndërsa veçon krijimin e një administrate apolitike dhe një kolegj zgjedhor me gjyqtar të vetuar. Rikthehet debati për legalizimin e kanabisit për arsye mjekësore, qeveria nis përgatitjen e një drafti, ndërsa ekspertët nga mjekësia dhe bujqësia e quajnë të parakohshme nismën e qeverisë. Mirëmbrëma, unë jam Arlin Disa, ndër të tjera gjatë kësaj hapësire informative do të ndiqni. Për 2 ditë radhazi rezultojnë pozitiv vetëm 4 të prekur me COVID-19. Këto dhëna shënojnë edhe nivelin më të ulët pozitivitetit që nga shfaqja e smundjes në terapi intensive në spital ndodhet vetëm 1 person. Vendet evropiane përgatiten që të zbusin edhe më tej masat kufizuese, ndërsa ruajnë trendin në rënje të shifrave të pandemisë koronavirus, gjithashtu rrisin aftësitë testuese për koronavirusin për të parandaluar një valë të dytë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vuajnë vdekje të panevojshme nga koronavirusi nëse ekonomia rihapet më shpejt nga ç'duhet. Paralajmërimi erdhi nga kreu i Task Force-s kundër pandemisë Anthony Fauci, ndërsa presidenti Donald Trump kërkon sa më parë rikthimin në normalitet. Ju përshëndes edhe një herë nga nisja e kësaj hapësire informative këtu në A2 CNN. Do të flasim në mënyrë të detajuar dhe të zgjeruar për zhvillimet kryesore të ditës dhe temat kryesore të kohëve të fundit. Sigurisht nuk kemi në një situatë normale, ne kemi qenë në një transmetim maraton përgjatë të gjithë këtyre javëve. Do të ndalemi në këtë pjesë të parë të këtij ditari të mbrëmjes këtu në A2 CNN tek zhvillimet kryesore të aktualitetit. Do të kem komunikime të drejtë për drejta në minutat në vijim, siç e shihni kam në komunikim kolegët e redaksisë këtu në A2 CNN. Do të nisim me komunikimet e drejtë për drejta me Julian Kasapin, me Marcela Karapançon, me Elona Gjylmin, me cilën do të ndalem fillimisht për çështjet kryesore të ditës, pasi ka zhvillime nga politika si nga kampi opozitar, por edhe ashtu nga mazhoranca. Kemi patur edhe një dalje të kryeministrit sot, për cilën do të bisedojmë me kolegen Marcela Karapanço, por siç thash, do të flasim me Elona Gjylmin si fillim në lidhje me zhvillimet e ditës së sotme. Elona, mirëmbrëma, përshëndes. Atëherë, nesër do të mblidhet tryeza e dialogut për reformën zgjedhore, ku do të diskutohet për çështjen e sistemit zgjedhor. Me çfarë qëndrimi do të paraqitet opozita e bashkuar aty? Nuk do të ketë një qëndrim të opozitës për sa i përket sistemit, çka është e çuditshme, pasi kërkesa e përhershme aleatëve të Partisë Demokratike ka qenë pikërisht ndryshimi i sistemit. Deri më sot, vetë Partia Demokratike nuk ka dhënë një variant që do të përkrahte, por ajo që vlen tekstohet është se mbledhja e ditës së nesërme do të jetë mjaft e rëndësishme dhe do të zhvillohet pikërisht në godinën prapa krave të mi, pra Pallatin e Kongreseve, një godinë e cila ka shënuar dhe konsensuse historike siç ishte ai viti 2017 mes Partisë Demokratike dhe Partisë Socialiste. Por ditën e nesërme nuk do të ketë një propozim nga ana e kampit opozitar, çka u vendos ditën e sotme gjatë takimit që zoti Basha pati me aleatët e tij në parti. Unë ftoj të ndiqni një kronikën e përgatitur nga kolegja Cenkollari. Në mbledhjen e koalicionit opozitar, Partia Demokratike duket se ka arritur të bindë aleatët e saj për të hequr dorë nga ndryshimi i sistemit zgjedhor. Opozita e bashkuar nuk do të ketë një alternativë të saj në tryezën e grupit të punës për reformën elektorale në takimin e së mërkurës. Le ta shikojmë realitetin ashtu siç është. Nuk shikoj që ka disponibilitet për të pasur një reformë zgjedhore të thellë që t'i shërbejë zgjedhjet lira të ndeshme. Historia politike mbas vitit 2013 ka treguar një zvarritje pafund të procesit të reformës zgjedhore, e cila pasaj ka prur edhe pasoja në proceset zgjedhore. Jo vetëm thjesht për shkak të rregullave ligjore, por për shkak të një mungese të vullnetit politik.
Dhe mendoj që çdo gjë duhet filluar tek ideja për krijuar një vullnet politik të përbashkët dhe pastaj gjithë element ligjor kur ekziston vullneti politik zgjidhen dhe bëhen të implementueshëm. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi shpjegoi pse për opozitën është më prioritare finalizimi sa më shpejt i reformës. Mbyllja e reformës çon vendin drejt një zgjidhjeje që janë zgjedhjet e reja sepse është kushti i dytë, pra miratimi dhe implementimi, që çdo thotë që zgjedhjet e reja do të thotë që të mbyllim një herë për gjithmonë dhe të dalim sa më shpejt nga kjo situatë varfërie dhe depresioni ekonomik që e ka kapur Shqipërinë. Opozita ka dërguar në tryezën e dialogut politik me mazhorancën disa propozime për çështje që i konsiderojnë prioritare, si depolitizimi i administratës zgjedhore, trupa e kolegjit elektoral dhe financimi i partive politike. Si arriti zoti Basha t'i bindë aleatet e tij për këtë kërkesë të kahershme? Në muajin e shkurt, aleatët e Partisë Demokratike në një tjetër mbledhje në zyrën e zotit Basha i shkuan me një propozim konkret që ishte një koalicion brenda koalicionit, një formulë e re e cila priste të maksimalizonte votat e të vegjelve në zgjedhje, pra të garojnë në siglën e një koalicioni të madh, por në formën e një koalicioni disi më të vogël. Ky është një propozim që nga muaji i shkurt qëndron në sirtarët e Partisë Demokratike dhe javën e ardhshme pritet që nga kjo forcë të ketë zyrtarisht një qëndrim nëse do të pranohet apo jo, pra do t'i nështrohet diskutimit në grupin e punës apo do të lihet në heshtje. E qartë, unë të falenderoj për shpjegimet, ishim me Elona Gjylmin, por si thash dhe më herët do të kemi diskutimet të tjera sa i takon politikës, pasi në një dalje publike sot, në një konferencë me gazetarët, kryeministri foli për çështje të ndryshme, për cilat dhe detaje për këto ne do të marrim nga Marcela Karapanço, që e shihni që e kam komunikim të drejtë për drejtë. Marcela, mirëmbrëma, të përshëndes. Atëherë, çfarë qëndrimi do të mbajnë socialistët nesër në tryezë sa i përket sistemit zgjedhor? Po Arlind, socialistët nesër pritet të shkojnë me një vendim të qartë për sa i përket sistemit zgjedhor, pavarësisht se pritet të dëgjohen të gjitha palët në tryezën e politikës që do të jetë pikërisht për reformën zgjedhore me palët brenda dhe jashtë parlamentit, duket se ka disa kushte të vendosura më parë nga ana e kryeministrit Edi Rama, përveç se sistemit sipas Partisë Socialiste do të duhet që të mos ketë ndryshime pa pasur edhe kushtet e vet mazhorancës, por nga ana tjetër ka disa kushte që zoti Rama i ka përjashtuar sot edhe në komunikimin virtual online, një konferencë e parë kjo pas gjithë këtyre javëve të pandemisë në një mënyrë të jo të zakontë, pra online me të gjithë ne gazetarët, ka pohuar se nuk ka asnjë moment të pranimit të qeverisë kujdestare. Pra nuk do të pranohet një qeveri e cila do të dorëzojë, ku zoti Rama dhe qeveria e tij mund të dorëzojë çelësat 100 ditë përpara zgjedhjeve në dikasteret më kyçe për administrimin e zgjedhjeve më tej. Ndërkohë, për sa i përket kushteve të tjera, gjithçka është e diskutueshme, pohoi kryeministri, por duhet të respektohen rekomandimet e OSBE-ut. Mes tyre ka vënë theksin tek trupa gjyqësore elektorale e pavarur, por nga ana tjetër ka folur edhe për depolitizim të administratës zgjedhore. Ndjekim një pjesë të konferencës së zotit Rama. Kur politika ju rikthye dialogut për reformën zgjedhore, Edi Rama bëri të qartë se qeveria tranzitore nuk është temë diskutimi. Këtu nuk bëhet fjalë për të pranuar propozimet të opozitës, këtu bëhet fjalë për të dakordsuar mbi rekomandimet e OSBE-ut. Nuk di që të ketë ndonjë rekomandim të OSBE-ut që përputhet me çka ju thatë. Edhe mes rekomandimeve të OSBE-ut, i pari i qeverisë rreshton dy kushte. Një administratë zgjedhore depolitizuar dhe një gjykatë zgjedhore e pastër. Një vit larg nga zgjedhjet, Rama ka nisur të bëjë llogaritë paraelektorale, ndonse tani për tani është të panevojshëm. Metës derën nuk ja mbyll. Në politik kur mos thuaj kur, por nuk shoh asnjë perspektivë për një rikthim në një koalicion me partinë e presidentit. Nuk kemi asnjë arsye që të mendojmë në këtë drejtim. E përjashtoj po. Rishikimi i reformës së drejtësisë mund të ishte një mënyrë për të përmirësuar marrëdhëniet si me opozitën, ashtu edhe me presidentin, por Rama thotë se i ka duart e lidhura. Përgjigjja ime është jo, nuk ka vend për të riparë reformën e drejtësisë sot për sot, përderisa duhet ta zbatojmë e para dhe e dyta, nëse do të ketë vend për të riparë, kjo është diçka që
do të diskutohet me bashkautorët. Përshëndetje, Marcela Karapanço nga A2 CNN. 7 muaj pas vizitës sonë në kampin Al-Hol në Siri, A2 CNN kujtoi kryeministrit në këtë konferencë të rrallë për shtyp përgjegjësinë për ata shqiptar që janë ende atje. Çfarë ka bërë qeveria shqiptare rastet që në fakt edhe A2 CNN publikoi dhe i zbuloi në kampet siriane? Faleminderit. Siç e thatë ju, është një situatë shumë komplekse, shpresojmë të kemi rezultate, por nuk mund të them asgjë më shumë sepse janë operacione shumë të ndërlikuara dhe shumë sensitive, kështu që jam shumë vetëdijshëm për situatën. Kemi praktikisht të gjithë regjistrin e personave shqiptarë që gjenden në ato situata, edhe po punojmë. Shpresoj të kemi rezultate shpejt. Marcela, përse kryeministri u duk sikur kishte një qëndrim të dyfisht kur u pyet për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën në zgjedhjet e ardhshme? E kam ende në komunikim, me sa duket po hasim në një vështirësi teknike, Marcela Karapanço, kolegja me sa duket nuk më ndigjon. Pra po flasim për daljen publike të kryeministrit gjatë ditës së sotme. Ishte një konferencë e zhvilluar online me gazetarët e politikës, ku kreu i qeverisë ka pritur pyetje për çështjet që kanë më shumë interes në lidhje me aktualitetin politik kryesisht, po e lidhur sigurisht edhe me pandeminë, jemi në një situatë të pazakontë. Ndër të tjera, kryeministri ka folur edhe për të ardhmen e politikës dhe terrenit politik në vendin tonë. Kujtojmë që pas një viti do t'i drejtojmë zgjedhjeve dhe këtu, ndërkohë, kreu i qeverisë ka dhënë një deklaratë mjaft interesante për cilën do të pyes kolegen Karapanço, e cila ishte pjesë e këtij diskutimi online, konferencë online me kreun e qeverisë. Atëherë Marcela, besoj tani më ndigjon, gjatë konferencës dhe diskutimit, bisedimit, përse kryeministri u duk sikur kishte një qëndrim të dyfisht kur u pyet për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën në zgjedhjet e ardhshme? Kur mos thuaj kur, ka qenë kjo deklarata në fakt që ka bërë kryeministri Edi Rama lidhur me një koalicion të mundshëm me Lëvizjen Socialiste për Integrim, por duke sjellë në retrospektiv dhe eksperiencën e mëparshme politike Arlind, më lejo të kujtoj që në 2013, kur në fakt pati një marrëveshje, ishte para elektorale, ishte në muajin prill, kur zoti Rama dhe zoti Meta firmosën në Shkodër paktin dhe u rikthyen një koalicioni që në fakt i datonte përpara zgjedhjeve. Nëse sjellim në vëmendje 2017, se si është proceduar, në 2017 zoti Rama ka pasur thirrje të vazhdueshme për të vijuar koalicionin pavarësisht toneve të ngritura dhe të acaruara nga të dyja palët, por nuk ka pasur një koalicion dhe gjithë ligji, pra rafatet për firmosjen e koalicioneve u shkelën pavarësisht kësaj kishte ende mundësi për një koalicion jashtë zgjedhjeve, pra post zgjedhjeve. Këtë vit duket se jemi të paktën qershorin e kemi një vit larg dhe duket se për momentin zoti Rama i ka bërë llogarit dhe me sondazhet me të tijën thot se është Partia Socialiste në koalicion me popullin shqiptar, me qytetarët, të cilët në fakt i kanë besuar këtë detyrë të rëndësishme dhe sipas tij është në përmbushje të detyrimeve të qeverisë Rama 2. Deri në këto momente shifrat duket se zotin Rama e kënaqin dhe mund të shkojë i vetëm në zgjedhjet e qershorit. Megjithatë, ai e ka lënë një derë të hapur, duke përdorur pikërisht shprehjen kur mos thuaj kur, pasi në një gjë e tillë nuk mund të jetë e fikse, nuk mund të jetë absolute. E qartë, Marcela Karapanço, unë të falenderoj për këtë sqarim, këtë komunikim që zhvilluam bashkë në lidhje me këtë konferencë dhe këtë komunikim të kryeministrit gjatë ditës së sotme. Nis aplikimi për pasaportat dhe kartat e identitetit, shërbimi për gjithë qytetarët, ofrohet nëpërmjet portalit qeveritar e-Albania, ndërsa projekti do të qëndrojë aktiv edhe pas pandemisë si një zgjidhje e shpejtë që shmang radhat. Që prej së martës të gjithë qytetarët që duan të pajisen me pasaport apo kartë identiteti mund të marrin shërbimin nëpërmjet portalit e-Albania. Sipas zëvendës ministres së Brendshme Rovena Voda, procedura është mjaft e thjeshtë. Për aplikimin për letër njoftim ID, mjafton thjesht të klikoni në linkun që paraqitet aty për të bërë rezervimin
për takimin në zyrën e aplikimit për kartë identiteti. Ndërsa aplikimi për pasaport ka thjesht 2 hapa. Hapi parë është pikërisht aplikimi online i formularit që bëhej më parë fizikisht, pra paraqitja e qytetarit në zyrat e komisariateve, tashmë plotësohet online formulari dhe qytetari gjithashtu po online njoftohet edhe sigurisht për përfundimin e këtij procesi nga policia e shtetit. Por ajo çfarë nuk ndryshon është fakti që qytetarët duhet që paraprakisht të pajisen me kuponin për kartën e identitetit apo të pasaportës. Do të shkarkohet, po themi, si nga kompjuteri apo dhe nga celulari, janë veprime që mund të kryen, edhe fotokopja, pra edhe kuponi që blihet pranë zyrave të postës. Pra, është një lloj kuponi veçantë në fakt që konsiderohet, po themi, një lloj letre me vlerë, pa të cilin sigurisht nuk mund të vijosh më tej me procedurën. Ministria e Brendshme ka menduar që kjo mënyrë aplikimi online të vazhdojë si një alternativë dhe pas pandemisë. Edhe në një situatë normale, qytetarët online, duke shfrytzuar pra portalin e-Albania, të mundet të aplikojnë për letërnjoftim, ID dhe për pasaporta biometrike. Informacioni i dërguar online do të përpunohet nga zyrat e gjendjes civile dhe të kompanisë aleat, ndërsa kjo alternativë pritet të thjeshtojë procedurën, por dhe të shmangë radhët. Julian Kasapi është në lidhje të drejtë për drejtë me ne për të na thënë më shumë se si do të zhvillohet ky proces dhe për të qenë edhe më të qartë, sepse është një çështje që ka interes të lartë publik dhe qytetar. Juli, mirëmbrëma, përshëndes, kënaqësi që jemi në komunikim bashkë. Atëherë, një qytetar që nga sot kërkon të pajiset me pasaport apo kartë identitetit, çfarë duhet bëjë dhe nëse mund të na thuash çfarë ndryshon nga mënyra e shkuar? Atëherë, Arlind, procedura është mjaft e thjeshtuar, ashtu si dhe shërbimet tjera të cilat ofrohen nëpërmjet portalit e-Albania. Ministria e Brendshme së bashku me kompaninë aleate e cila prodhon pra pasaportat dhe kartat e identitetit ka menduar që të përfshijë dhe aplikimin në këtë portal. Të paktën ashtu siç tha dhe zëvendës Ministria e Brendshme, kjo procedurë është e thjeshtuar, mjafton të ndiqen të dhënat të cilat hapen kur aty kërkohet. Pra në portalin e-Albania kërkohet aplikimi për pasaport ose kartë identiteti dhe më pas nëpërmjet një kohe e cila të paktën varion nga 5 deri në 7 ditë, atëherë qytetarët njoftohen po në këtë portal se aplikimi i tyre është kryer dhe më pas pritet deri në daljen e kartës së identitetit apo dhe të pasaportës, në mënyrë që qytetarët paraqiten pranë komisariatit të policisë ose drejtorisë policisë për të tërhequr dokumentat e tyre të identifikimit. Të paktën, ajo e cila nuk mund shmanget është kuponi i cili blihet në zyrat e postës, kupon i cili do të variojë sipas çmimeve edhe për kartën e identitetit, por edhe për pasaportën. Gjithashtu duhet të rikujtojmë se edhe nëpërmjet këtij portali, pra portalit e-Albania, qytetarët mund të bëjnë dhe procedurën e përshpejtuar të pasaportës, ndërkohë që qytetarët nëpërmjet kësaj procedure do të njoftohen nëpërmjet portalit e-Albania brenda 24 orëve nga kryerja e aplikimit. Pra gjithmonë flasim për portalin e-Albania. Ndonse ka një kohë zgjatje, pra 24 orë për procedurën e përshpejtuar ku qytetarët njoftohen dhe deri në 7 ditë për procedurë thjesht normale, gjithsesi ky lloj aplikimi nga ana tjetër shmang vajtjen në zyrat e policisë, në komisariatet e policisë shtetit, 48 komisariatet në gjithë territorin e Republikës së Shqipërisë, por edhe ashtu radhët. Gjithashtu do të pritet shihet nëse fluksi do të jetë i lartë për të vijuar më tej me punën, pra aplikimin nëpërmjet portalit e-Albania për kartat e identitetit dhe pasaportat biometrike. Juli, e njëjta gjë vlen edhe për rifreskimin e dokumenteve, apo jo? Është e vërtetë, e njëjta gjë vlen dhe për rifreskimin e dokumenteve. Faktikisht kjo është një procedurë akoma më e thjeshtë, pasi në portalin e-Albania janë të regjistruara të gjitha generalitetet, ndaj dhe procedura është akoma më e lehtë pra për tu kryer, por siç përmenda pak më parë,
ka një kohë zgjatje, pra deri në 7 ditë për procedurë normale dhe 24 orë pas aplikimit për procedurë të përshpejtuar, por nga ana tjetër kjo shmang vajtin në përzyra. Pra vajtin në përzyra, dërgimin e fotove, paraqitjen në komisariatet e policisë, ndërsa mbetet vetëm konfirmimi, pra që dokumentet e identitetit, pasaporta apo edhe karta të dalin dhe më pas qytetarit shkoj dhe të bëjë tërheqjen e tyre. Nga sa ke biseduar me specialistët dhe zyrtarët Juli, pra siç ndoqëm në kronikën që transmetuam pak përpara se të hynim në bisedë bashkë, a ekziston mundësia vërtet që kjo mënyrë veprimi të vazhdojë pas pandemisë, sa reale është? Kjo mënyrë aplikimi, kjo mënyrë veprimi do të vijoj të vazhdoj edhe pas pandemisë, kjo për të vetmen arsye për të cilat përmendëm pra që ka mjaft qytetarë të cilët për shkak të punës nuk mund të lëvizin dot dhe kjo është një mënyrë të paktën sipas Ministrisë së Brendshme e cila kursen kohë për qytetarët të cilët nuk mund të bëjnë dot lëvizje dhe mund të aplikojnë nga shtëpitë e tyre. Sigurisht ka edhe disa probleme për sa i përket moshës së tretë, por edhe ato sipas zëvendës së Ministrisë së Brendshme, ato do të gjejnë zgjidhje pasi do të ketë dhe procedura të tjera të cilat do të vinë ndihmë pra të moshuarve, të cilët kërkojnë pra të nxjerrin pasaportat biometrike apo dhe kartat e identitetit. Por deri në këto momente, nga dita e sotme, pra nga kjo ditë ka filluar aplikimi online nëpërmjet portalit i Albania. Kujtojmë këtu një portal i cili ofron mjaft shërbime të tjera, mes tyre 2 të rejat, pra pajisja me karta identiteti, por dhe pasaporta biometrike. E qartë, unë të falenderoj për sqarimin e kësaj procedure të re, e cila ka hyrë në fuqi që nga dita e sotme. Ishim me Julian Kasapi. Qeveria po ecën shpejt me projektin e legalizimit kanabisit për arsye mjekësore dhe sipas kryeministrit shpreson të miratohet brenda këtij sesioni parlamentar, por opozita mendon se ky plan synon të favorizojë grupet kriminale. Legalizimi i kanabisit për përdorim mjekësor nuk është thjesht një ide. Qeveria ka më shumë se një vit që punon mbi projektin. Dhe ndonë se një ditë më parë prokurori përgjithshëm tha se 2019 ka shënuar rritje të kultivimit të palishëm, kryeministri Edi Rama pretendoi se ka kontrollin mbi territorin. Situata është vënë plotësisht në kontroll tani më në mënyrë të konsoliduar. Pra nuk është thjesht një vit. Tani më jemi në vitin e 3 apo të 4 të konsolidimit. Dhe nga ana tjetër kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt. Agenda e kryeministrit ka një datë të afërt për finalizimin e projektit. Copyrighti nuk më intereson. Di që jemi në kohën kur duhet ta shtym përpara këtë proces dhe do ta shtym dhe brenda këtij sesioni të parlamentit ambicia është që ta kalojmë. Opozita ka kundërshtuar fort këtë iniciativë. Ish deputeti demokrat Ervin Saliani tha se me këtë vendim qeveria po i shtrin dorën grupeve kriminale. Qëllimi i propozimit është që të legalizohet kanabisi, që të prodhohet dhe në kapanona apo në fabrika me ndriçim artificial, për të pasur mundësi që të furnizohen grupet e strukturuara kriminale dhe grosistët e shumë produkteve apo këta që kanë kapur dhe zaptuar shka në Shqipëri oligarkët, të kapin edhe tregun e kanabisit për qenë grosist për grupet kriminale. Aleantët e Partisë Demokratike shohin te kjo lëvizje përpjekjen e kryeministrit për të zhvendosur vëmendjen. Ky është një moment për të larguar vëmendjen nga varfëria që ka pllakosur shqiptarët, sepse ai mendon që varfëria e shqiptarëve mund të kalojë nëpërmjet drogës, por ligji për të cilën zoti Rama flet nuk është gjë tjetër veç se legalizim i grupeve kriminale, fuqizimin ekonomik të tyre dhe të varfrin për ta vrarë, të mesmin për ta bërë të varfër dhe për të shkatruar çdo ditë dhe më shumë ekonomi shqiptare. Po diskutojmë se është e qëllimshme para për ndërtuar një agjendë tjetër për të hequr vëmendjen, për të joshur ato grupet kriminale. Ka informacione që Shqipëria në këtë periudhë e pandemisë është e mbushur gjithanej me kultivimin e hashashit.
Do të mbetemi tek e njëjta temë, unë kam një komunikim të drejtë për drejtë në këto momente për të zhvilluar me zotin Koço Kogdhima, i cili kohë më parë dhe vitën parë konkretisht mori mjaft vëmendje me propozimin e tij dhe atë se çfarë paraqitin media dhe në publik. Siç e shihni, zoti Kogdhima është në komunikim me ne. Mirëmbrëma, zoti Kogdhima, faleminderit që jeni në komunikim. Faleminderit. Ju keni qenë ideatori i parë i kësaj ideje, ndjeni paksa i vjedhur, po e quajmë kështu në këtë diskutim që po zhvillohet sot nga kreu i qeverisë, kreu i mazhorancës në lidhje me legalizimin e kanabisit? Bën mirë që më kthen në atë atmosferën e debateve të 2014-s. Unë isha i inspiruar nga dy arsye, nga dy gjëra, nga dy çështje. Së pari nga potenciali i madh i kanabisit medikal si një treg me rritje të shpejt dhe me të ardhme të madhe në Europë dhe në botë, dhe së dyti nga mjerimi i madh i bujqësisë dhe i fermerëve shqiptarë, të cilët ishin praktikisht të gënjur dhe të braktisur nga politikat e qeverisë. Dhe më kujtohet shumë mirë se përpara se ta bënim publik debatin për projektin e kanabisit në vjeshtën e 2014-s, unë iniciova një proces ballafaqimi mes fermerëve në gjithë jugun e Shqipërisë dhe institucioneve të shtetit, u finalizua pastaj në një analizë përbashkët në qeveri me përfaqësues, ku u ra dakord që bujqësia e Shqipërisë do të mbështetesh me $150 milion donacione dhe subvencione, siç bënin vendet e tjera të rajonit. Dhe kur u bë projekt buxheti 2015-s ishte shumë zhgënjyes, sepse ishin vetëm diku tek $7 milion, cilat do përdoreshin ashtu si gjithmonë për të mbështetur ata militantët dhe bërësit e votave të partive të koalicionit tonë. Kështu që në këto situata unë e kërkova shpejtimin e këtij projekti si një burim të ardhurash për të mbështetur fermerët e Shqipërisë, që me fitimet që do bënte ekonomia kombëtare legale e kanabisit, të mund të bënim investimet kapitale dhe subvencionet për bujqësinë në nivelin të paktën në nivelin që i bënin konkurrentët e bujqëve dhe fermerëve tanë në vendet fqinje. Pra në të paktën në nivelin e 150 deri në $250 milion në vit. Ai projekt, ajo ide, ai vizion që ne prezantuam nxiti në vend të debatit të shëndetshëm, nxiti një histeri negative. Qeveria u përpoq me gjithë ata njerëzit që paguan nëpër media, me gjithë ata servilët edhe lakejt e saj, u përpoq që ta përdorte gjithë fushatën time si alibi për kanabizimin e gjithë Shqipërisë. Dhe kanabizimi nuk u frymëzua dhe nuk frymëzohet nga kjo gjë. Unë nuk kam merak se këta vjedhin idetë e mira, idetë janë sheshit. Kush ka vullnet të punoj për vendin e vet dhe për popullin e vet, i ka sheshit idetë. Janë eksperiencat e njerëzimit, janë mënyrat se si veprojnë kombet e zhvilluara dhe si veprojnë qeveritë që janë besnike të popujve të vet. Dhe ne mund të mësojmë pikërisht prej tyre. Pra, e përdorën pikërisht kundër meje dhe familjes time gjithë këtë vizion që unë u përpoqa me të gjitha energjinë. Kam pa disa portale në Shqipëri dhe disa gazetarë që kanë bërë shumë insinuata për të thënë se jo, po kjo ishte një gjë me marrëveshje me Ramën e tjera. S'ka qenë pro këtij projekti Rama, ka qenë kundër, vendosmërisht kundër legalizimit të kanabisit medikal në Shqipëri. Dhe sot që diskutojmë bashkë, unë nuk ndihem personalisht i vjedhur, por unë kuptoj që Shqipëria është e vjedhur, që Shqipërisë janë mohuar shanset e mëdha për Çfarë ka bërë kryeministri të ndrojë ide sipas jush, zoti Kogdhima?
nuk mund ta di këtë gjë unë, se kjo është pyetje që duhet i përgjigjet ai dhe jo unë. Unë nuk i kam informacionet se çfarë e ka detyruar. Por unë mund gjykoj mbi këto të vërtetat që ndodhin apo jo. Unë mund gjykoj për faktin se Shqipëria është në prag të një kolapsi të pashmangshëm ekonomik. Ekonomia jonë do bjeri në kolaps, është çështje muajsh që të demonstroj atë vdekjen e saj klinike në mënyrën më të keqe në gjithë historinë, në gjithë të vite. Dhe tjetra që ne mund të kuptojmë është kjo, që kryeministri jonë për fat keq është i pasinqert. Ai thot kam një vit që punoj për projektin e legalizimit të kanabisit medikal. Po të shikojmë mënyrat se si kanë vepruar shtetet e tjera, përfshi dhe shtetet e Ballkanit. Asnjë qeveri në Ballkan nuk ka vepruar në mënyrë konspirative, në mënyrë të fshehtë, që të thotë, të dalë një ditë bukur e të thotë, tani kam gati projektin. Jo, është promovuar ideja, janë ngritur grupe pune, është bërë me një transparencë shumë të madhe procesi i diskutimit, analizës, formulimit, etj. Dhe ndërtimit legjislacionit, dhe është bërë me një përfshirje të gjerë edhe të faktorëve të tjerë të politikës, edhe të shoqërisë civile, edhe të opinionit publik, edhe të mediave etj. Zotria thot sot që ka një vit që punon, nuk e dim kush punon, kush institucione të ngarkuara nga shteti shqiptar punojnë, dhe me çfarë transparence. Me atë transparencën që u bë si u kundërshtu projekti atëherë. Dhe më lejoni t'ju them edhe diçka për këtë gjë, zotrin, që në qoftë se nuk ka transparencën e duhur ky proces, dhe në qoftë se nuk përfshihen gjithë shoqëria shqiptare dhe gjithë inteligjenca shqiptare dhe gjithë ato pjesët e interesuara të shoqërisë sonë për mbarvajtjen e ekonomisë së Shqipërisë dhe për mbarvajtjen e jetës së shqiptarëve, ky projekt edhe tani nuk do bëhet në mënyrën e duhur dhe Shqipëria mund ta ketë edhe tani një shans të humbur këtë mundësi. Zoti Gdima, kur e hodhët si ide legalizimin e kanabisit mjekësor, sepse është interesante të kuptojmë si mund të implementohet në terren, pranë popullat, tek fermerët, siç përmendët ju pak më herët, mund të na tregoni disa detaje nga projekti juaj kur e publikuat atëre, kishit një ide të qartë se si mund të bëhej kjo dhe a kishit shifrat për afërta për përfitimin e ekonomisë, pra çfarë do i kthente pas ekonomisë? Ky ishte një nga gjithmonë kam pas mendimin se një qeveri është e panevojshme në qoftë se nuk siguron mirëqenien e popullit. Një qeveri është e panevojshme në qoftë se nuk siguron mundësitë e jetesës njerëzve, që njerëzit të jenë të lumtur, të bëjnë pasuri, të bëjnë ekonomi, të paguajnë pa stres faturat e jetës përmes punës të ndershme e kështu me radhë. Dhe ky projekt që unë kam promovuar atëherë, synonte, kishte ambicien që Shqipëria të ishte një lider në Europë në prodhimet medikale të kanabisit. Dhe ishin të gjitha mundësitë. Nuk them që sot janë djegur të gjitha mundësitë, por padyshim që janë djegur disa shanse të cilat nuk do mund të kapen më për gjithë jetën. Dhe sot ne kemi prapë mundësi të rikuperojmë disa nga dëmet e mëdha që ju bën Shqipërisë nga kjo elitë politike dhe nga kjo qeveri. Kur them nga kjo elitë politike, kam parasysh faktin që mëkatarët e kësaj historie janë të dy palët e politikës, jo vetëm qeveria, edhe pala tjetër. Shikojeni Partinë Demokratike. Partia Demokratike nuk ka projekt. Partia Zgjidhja e sfidon Partinë Demokratike politikën e vjetër, sepse ka projekt dhe i thot shqiptarëve që shiko, çfarë opsioni ka Partia Demokratike? Ne e dim shumë mirë që
edhe gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, në Shqipëri zhvillohesh ekonomia kriminale e kanabisit. Pavarësisht se nëpër masa mjaft më të vogla dhe më modeste se sa për masat që kjo ekonomi kriminale mori në këto 5-6 vitet e fundit. Kjo është e vërteta. Zoti Kogdima, mos harrojmë se raportet e përhershme që vijnë nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, na kanë fshikulluar pikërisht për mbjelljen e kanabisit pa kriter. Dhe në këtë këndvështrim dua t'ju pyes, si e shihni legalizimin e kësaj bime të luftuar dhe kritikuar edhe nga partnerët tanë? Të gjitha vendet edhe aleancat perëndimore mund të kritikojnë këtë ekonominë kriminale të kanabisit. Pra, trafikimin e kanabisit, aktivitetin e trafikantëve të kanabisit që bëjnë ilegalisht kanabis në Shqipëri edhe e trafikojnë këtë kanabis në Europë. Por nuk mund të kritikojnë një ekonomi që bazohet në ligje. Nuk mund të kritikojnë një ekonomi që ndërtohet e kontrolluar nga shteti dhe që është në shërbim të njerëzve. Qeveria e Shqipërisë dhe elita politike e Shqipërisë duhet t'i bëjë aleat vendet e perëndimit, Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, duhet t'i bëjë aleat në nismën e ndërtimit të ekonomisë formale dhe ligjore të kanabisit medikal. Dhe kjo është shumë me rëndësi, sepse ne së pari duhet t'i garantojmë të drejtat qytetarëve të Shqipërisë që të trajtohen me të gjitha medikamentet e kanabisit për arsye shëndetësore. Së dyti, ne duhet t'japim Shqipërisë mundësinë që të përfshihet në ekonominë europiane dhe botërore të kanabisit medikal, pra që të prodhoj këtu dhe të eksportoj, sepse i kemi kushtet për një gjë të tillë. I kemi pasur dhe i kemi këto kushte. Zoti Kogdima, kush do prodhoj? Fermeri i thjesht? Këtë ju pyeta pak më herët. Pra, kush ishte ideja ose detajet e planit tuaj në 2014? Plani im dhe platforma e Partisë Zgjidhja që ne kemi prezantuar edhe në këto 3 vite me këmbgulje, ishte që të ndërtojmë një legjislacion shumë korrekt, që shteti të ndërtoj kontrollin e plot, monopolin e plot të tij mbi këtë ekonomi. Dhe me ligje, me autorizime, me institucione rregulluese, me procedura, me standarde të prodhohet në Shqipëri me cikël të mbyllur, të prodhohen produkte që kënaqin standardet e Bashkimit Evropian me qëllim për eksport dhe për tregun e brendshëm. Nuk ka lidhje ajo mënyra se si këta qëllimisht e kanë përdorur për projektin ton si alibi për kanabizimin e Shqipërisë. Këta e bën kanabizimin e Shqipërisë. Qeveria e kanabizoi Shqipërinë. Qeveria me vetdije të plot, jo pa vetdije, me plan të plot. E kanabizuan Shqipërinë dhe thoshin që shiko, shqiptarët mbollën kanabis kudo për arsye se dëgjuan që do legalizohet kanabisi. Këto janë të gjitha sjellje të diabolike dhe të planifikuara të atyre që kanabizuan Shqipërinë. Plani nëse të lutem, detajet janë më interesante, pra fermeri thjesht do të mbjellë edhe nëse kjo gjë ndodh, pra ju thatë që do të ngrihet një komitet kontrollues apo jo? Fermeri nuk mund të mbjelli. Keni monopol shteti pra? Po, sigurisht, që vetëm ata që licencohen nga shteti duhet të kultivojnë kanabis. Kultivuesit, prodhuesit dhe paketuesit janë 3 kategori që përfshihen në këtë industri. Pra, kultivuesit e kanabisit, prodhuesit e produkteve medikale dhe paketuesit. Por, kultivuesit mund të jenë ferma të licencuara, mund të jenë edhe mikrokultivues të kanabisit, të cilët licencohen nga qeveria pasi kanë kaluar një filtr kontrolli, besoj këtë do të thoni. Dhe kontrollohen rreptësisht. Kush përfshihet në trafik
ndëshkohet rreptësisht nga ligjet. Dhe ekonomia legale e kanabis nuk ka lidhje me këtë katraurën që kanë bërë këta, edhe që bëjnë këta. Kjo katraura që bëjnë këta është parajsa e kriminelve. E nuk ka lidhje me vizionin ton për këtë ekonomi. Ne mund të bënim përmes kësaj ekonomisë së ligjshme, mund të merrnim të ardhura në buxhetin e shtetit mjaftueshëm dhe të bënim atë ekonomi që do na ndihmonte për të suportuar bujqësinë e Shqipërisë. Zoti Kogdima, po përdoret kjo për fushat zgjedhore, kujtojmë që jemi në prag të një të tillë, pra jemi pranë zgjedhjeve të 2021-shit. Po mendoni se po përdoret më shumë për këtë, pra për fushatën, në funksion të fushatës, apo është vërtet ideja për ta çuar deri në fund këtë? Shiko, unë nuk mendoj, që të jemi sinqer, nuk e mendoj që kjo është një çështje që bëhet për fushatën zgjedhore. Nuk e mendoj këtë fare. Ashtu si që nuk e mendoj se kjo gjë do bëhet mirë dhe në mënyrën më të mirë të mundshme. Rruga si është nisur nuk është një rrugë që premton një sukses të këtij projekti. Rruga që është nisur nuk është pozitive, sepse nuk është transparente. Dhe prandaj dhe dua edhe një herë t'ju them që është me rëndësi të madhe që mënyra si do bëhet ky projekt. Nuk është e rëndësishme që do bëhet, por si do bëhet është themeli dhe mënyra kryesore dhe me rëndësinë kryesore. Nuk keni besim sepse Shqipëria nuk është gati për këtë, apo nuk shihni një vullnet për t'i bërë gjërat mirë? Shqipëria ka qenë gati dhe është gati. Por nuk ka qenë e gatshme qeveria. Qeveria nuk ka qenë në lartësinë e detyrës, përkundrazi e ka penguar zhvillimin e kësaj ekonomie. Kjo është çështja. Po ne kemi, zoti Kogdima, sigurinë e kufinëve në territorin tonë që nuk është në lartësinë e duhur. Ç'lidhje kanë këto dy gjëra? S'kan pikë lidhje. Po hapësira për të abuzuar, ju pak më herët. Më falni. Këto janë pa pikën e lidhjes, s'kan lidhje fare me njëra tjetrën. Pra, të flasësh për ekonominë kriminale të kanabisit është një gjë, është një botë. Dhe ajo është një botë krejtësisht tjetër. Nuk ka lidhje me këtë botën për cilën flasun. Kjo bota për cilën flasun është ekonomia kombëtare e ligjshme e kanabisit. Dhe kjo ekonomia kombëtare e ligjshme e kanabisit, nëse ngrihet e shëndetshme, kjo ekonomi do ta luftojë dhe këtë botën dhe ekonominë kriminale. E qartë. Por nuk kanë lidhje. Nuk është ekonomia legale ajo që simulon dhe që nxit ekonominë kriminale. Jo, është ekonomia kriminale ajo që ka udhëhequr politikat e Shqipërisë në këto 6-7 vite për kanabisin dhe më shumë se 6-7 vite. Për ekonominë e kanabisit medikal dhe të kanabisit rekreativ, të cilat ne duhet i zhvillojmë me guxim. Duhet i zhvillojmë, t'i çojmë përpara me guxim në të mirën e vendit, në të mirën e qytetarëve. Si ka mundësi që kjo ekonomi, që është e mirë për gjithë popujt e botës, 52 shtete kanë legal ekonominë e kanabisit medikal. 36 shtete e kanë legale ekonominë e kanabisit rekreativ. Dhe ka shumë shtete tjera që e kanë proces si kanabisin medikal edhe kanabisin rekreativ. Në Europë janë vetëm 4-5 shtete akoma që nuk e kanë legal kanabisin medikal. Si ka mundësi që gjithë kjo ekonomi botërore që ndihmon, ky kanabisi ndihmon pra të bëjnë të mira shtetet, buxhetet e tyre, të bëjnë mira për njerëzit, për mjekësinë, për industrinë, për ushqimet e tjera, në Shqipëri bën vetëm fatkeqësi. Në Shqipëri kanabisi është i mirë vetëm për kriminalët, vetëm për mafjen dhe trafikantët. Si ka mundësi? Pse ne, dhe më lejoni dhe të them dhe diçka tjetër, ju lutem, dhe diçka shumë dhe e mbylla këtë gjë. Si mund të flasim ne shqiptarët, të flasim sikur shqiptarët janë njerëz me bisht. Si mund të flasim ne me kaq padhimbje për shoqërinë tonë, për popullin tonë, për shtetin tonë,
Ne duhet kemi besim tek vetvetja, tek shoqëria dhe te mundësitë tona, të mësojmë të punojmë së bashku dhe të bëjmë gjërat e mira, dhe të imponojmë projekte zhvilluese. Po nuk zhvilluam ekonominë e mirë, po nuk guxuam të bëjmë gjërat mira, nuk do kemi kurrë as liri, as demokraci dhe as shtet të denjë dhe të fortë. Shpresojmë që mbajtja brenda ligjit e kanabisit të jetë më fitimprurse se jashtë ligjit, zoti Kokdhima. Kanabisi është mbajtur jashtë ligjit për më shumë se sa një arsye. Për mendimin tim, arsyeja kryesore është se këtu qeveria nuk ka pas kohë të mendojë për ekonominë e mirë të popullit. Qeverit dhe kjo elit politike i ka aleat të vetën skamjen, varfërinë, papunësinë dhe ignorancën e popullit. Këto janë aleat të tyre. Kështu që këta nuk kanë pas kohë të mendojnë për të mirat e popullit shqiptar, për ekonominë e tyre dhe për zhvillimin e kësaj ekonomie. Dhe e para, e dyta, dhe mbarova, e dyta është kjo që në Shqipëri politikat për kanabisit i ka udhëhequr mafia e marijuanës dhe jo interesat e popullit shqiptar për gjithë këto vite. Nëse qeveria kthen rrugë, i ndan rrugët me mafjen e kanabisit, i ndan rrugët me trafikantët dhe vendos që ta shfrytëzoj mundësinë për të bërë këtë ekonomi për popullin ton, ne do ta përshëndesim, siç edhe e kemi përshëndet kthesën e tyre dhe lutemi që ata të ecin rrugën e duhur. Partia Zgjidhja është e gatshme në çdo kohë që të mbështesi pa paragjykime, me ekspertizën e saj dhe me projektin dhe programin e saj, ndërtimin sa më të mirë të kësaj ekonomie në favor të popullit ton dhe të shtetit ton. Zoti Kokdhima, unë ju falenderoj që na i shpjeguat detajet e projektit i cili po cilësohet si i parë i prezantuar nga ju në vitin 2014 dhe gjithashtu për minutat që ndat me shikuesit tanë. Faleminderit shumë juve. Shkëputemi ndërkohë për disa çaste publicitet, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime dhe komunikime të drejtë për drejta gjithashtu. Jemi rikthyer sërish bashk pas kësaj shkëputje të shkurtër. Ishim pak më herët në komunikim të drejtë për drejtë me zotin Koço Kokdhima, i cili dha qëndrimin e tij për çështjen e legalizimit të kanabisit, një ide prezantuar nga ai në vitin 2014, një çështje që ka shumë pikpyetje që shoqërin këtë çështje, ndërkohë janë sidomos ato ekonomike, dhe në lidhje me këtë prizëm ne do të zhvillojmë një bisedë tjetër, një komunikim të drejtë për drejtë, siç e shihni kam në ekran dhe në komunikim me ekspertin e ekonomisë zotin Adrian Civici. Mirëmbrëma, faleminderit që jeni me ne zoti Civici. Faleminderit juve. Kjo temë, besoj ju jeni familiarizuar me zhvillimet dhe diskutimet e ditëve të fundit, nuk është daqe e re në Shqipëri. Nëse do të na jepni një qëndrim pro apo kundër saj, si do të ishte ai në gjykimin tuaj dhe çfarë argumentash mund të na sillnin aspektin ekonomik? Argumentat janë të një natyre të dyfisht, përfillojmë me të argumentat e përgjithshme. Është një fenomen ose një proces që në fakt janë mbi 40 vende të botës që sot e kanë legalizuar kanabisin për qëllime shëndetësore, po jo vetëm, përdoret edhe në industrinë ushqimore dhe në industrinë kozmetike dhe në shumë elemente të tjerë. Po nga ana tjetër, përveç përfitimeve ekonomike që ka, dhe ka shumë përfitime ekonomike, sidomos në rastin tonë në Shqipëri, është dyshimi a e bëjmë dot si duhet, a mund të na dalë ky proces jashtë kontrollit, dhe a mundet që nëpërmjet pjesës së legalizuar të kanabisit të lulëzoj pjesa e pa legalizuar, pjesa informale që pastaj kthehet me një dëm shumë të madh. Dhe mendoj që gjithë edhe ekspertët dhe gjithë ata që diskutojnë pikërisht janë në këtë lloj dileme midis pjesës së interesit ekonomik dhe financiar, i lidhur me interesat e punësimit, po dhe zhvillimit një mini industrie të përpunimit kanabisit në vend, po nga ana tjetër duke pas parasysh eksperiencën tonë të këtyre pak të 20 viteve të fundit, me thonjë them eksperiencën tonë dhe gjithçka kemi bërë sa jemi cilësuar dhe Kolumbia e Europës, me sa i përket çuarjes së kanabisit në Itali apo në vende të tjera, tregon që ka edhe predispozicione dhe struktura të gatshme që mund të përfitojnë nga ky proces. Pra mendoj që po aq sa duhet të qartësojmë, se çdo të thotë ta legalizosh
kanabisin në sensin që të funksionojë si një mini industri legale dhe e cila sjell shumë të ardhura, dhe nga ana tjetër sa të aftë do jemi që të vendosim në kontroll territorin, të ketë një kontroll të plot shtetëror, bile shumë vende e kanë monopol shtetëror prodhimin e kanabisit për qëllime farmaceutike apo qëllime kozmetike apo ushqimore, dhe nga ana tjetër mundësitë që ka për t'i reduktuar, sepse bëhet fjalë për dy tregje të veçanta. Po flas si ekonomist tani, nëse ta legalizojmë dhe prodhimi do jetë natyrisht i kontrolluar, do merret një licencë, do jetë i verifikuar se ku do mbyllet, ku do bëhet, por gjithsesi jemi përballë dy tregjeve, një treg informal që është kontrabanda, dërgimi ilegalisht në vendet e Bashkimit Evropian kryesisht, edhe një treg normal legal që do jetë dorëzimi për të përpunuar ose për të eksportuar normalisht që të përpunohet në vende të tjera. Dhe janë dy tregje që luftojnë në mënyrë të dukshme dhe të padukshme me çmimet dhe me fitimin që ofrojnë. Dhe natyrisht edhe legalizimi i kanabisit nga pikpamja ekonomike duhet bërë në një formë të tillë që ky lloj tregu të jetë dominues edhe ta mundi jo vetëm me polici apo me rregulla të forta, po edhe me çmim dhe me eficiencë atë tregun tjetër. Pra, problemi është shumë më kompleks se sa thjesht një element legalizimi. Pastaj ka dhe një element tjetër që pothuajse në gjithë vendet diskutohet gjithësisht, është raporti midis depenalizimit dhe legalizimit. Çfarë do thotë që ta depenalizosh kanabisin do thotë që ta lejosh qoftë me një gjysmësyri të mbyllur përdorimin e tij normal siç përdoret duhani ose pijet ndryshme të tjera. Pra mos ta dënosh as atë që e përdor dhe as atë që është përndan, siç ka bërë për shembull Hollanda, që ka legalizuar përdorimin e tij në jetën e përditshme. Pra rasti i Hollandës është depenalizimi. Është depenalizimi. Pastaj vendet tjera, edhe nga Maqedonia që e marrim shpesh si shembull, po edhe Franca dhe vende tjera, janë rreth 20 vende të Bashkimit Evropian që e kanë legalizuar, e përdorin ekskluzivisht për qëllime mjekësore, sepse kanabisi fakt shumë vonë është bërë një bimë që përdoret në formën e një lloj droge ose hashashi. Por shekuj të tërë që në Romën e lashtë, në Kinë apo në shumë vende tjera ka qenë medikamenti kryesor kundër dhimbjeve apo shumë elementeve të tjerë që kishin bënin me shëndetin e njerëzit. Dhe besoj që dhe tani legalizimi e rikthen si thosh një bimë që nuk ka fajin vetvete si bimë që të penalizohet për një lloj përdorimi siç është rasti i saj në formën e një versioni droge. Në parim, po të bësh një llogari, siç kanë bërë dhe shumë vende tjera, është një industri që në fakt të sjell shumë të ardhura. Dhe varet se sa fuqi ke dhe sa mundësi ke të eksportosh, sepse kërkesat legale për kanabis sativa janë shumë të mëdha në gjithë sistemin mjekësor, shëndetësor, farmaceutik, kozmetik dhe ushqimor, kudo në botë, pra është një lloj tregu që kërkesën e ka të madhe, dhe nëse ti garanton një ofertë po kaq të madhe, natyrisht që të ardhurat janë të shumta. Shumë vende kanë bërë një zgjidhje më inteligjente për të mos e shitur thjesht si lëndë parë dhe me çmim të ulët. Në fakt kanë zhvilluar edhe disa sektor të përpunimit ose para përpunimit gjithsesi, para prag në vendet e tyre. Kështu që unë mendoj që për ne nëse do vendosim që ta legalizojmë, siç po diskutohet, duhet mendojmë edhe pak për te edhe për ngritjen e një sektori përpunimi të tij për ta shitur jo thjesht si lëndë parë, po si një gjysmë produkt të gatshëm ose aty ku mundemi edhe produkt gatshëm farmaceutik ose kozmetik apo edhe përbërës ndryshëm ushqimor ku ai përdoret përveç dhe fushave të tjera. Zoti Civici, në rast të një legalizimi, si do të funksiononte ky aktivitet? Vetë fama që ai ka, pra fjala kanabis në vendin ton ka ato efektin e përhershëm që s'ka nevojë për një shpjegim shumë të gjatë, a do të ishte ky më pas aktiviteti i së ardhmes për fermerët shqiptar? Çfarë filtrimi, pra çfarë kanalizimi do të bëhej nga autoritetet? Në aspektin financiar, pra ndërmarrje të mëdha, ndërmarrje të vogla, si do të funksiononte kjo gjë? Ne ndërmarrje të mëdha për vetë natyrën e se si kemi ndarë tokën bujqësore dhe si është struktura e prodhimit në bujqësinë shqiptare është e pamundur, se s'kemi më ndërmarrje të mëdha, aq më pak ndërmarrje shtetërore. Kështu që
Po së pari njerë duhet theksoj që duhet absolutisht, ndoshta e zoti Kokdhima e përmendi, që në shumë vende ky proces është monopol shtetëror. Po, këtë tha zoti Kokdhima dhe odhi dhe idenë e mikro-ndërmarrjeve, siç tha ai. Po ajo i takon një procesi që mund ta trajtojmë, po njerë duhet të jetë në një kontroll shumë të fortë shtetëror, qoftë si monopol shtetëror, qoftë si një kontroll shumë i fortë territorial, edhe gjithë procesit që nga momenti i prodhimit deri në momentin e përpunimit ose eksportit të tij. Dhe natyrisht, duke ditur dhe çfarë aftësie institucionale ka shteti shqiptar, këtu fillojnë dhe dyshimet e para. Për te qëllimit mirë dhe efekteve ekonomike që ne mund të kemi, a do jemi në gjendje që ta kontrollojmë si duhet këtë proces, dhe nga ana tjetër prodhimi i tij duhet bërë me kontrata shumë të qarta. Ne sot pak kooperativa kemi dhe ato grumbullime, po themi shoqata fermerësh, që të bashkojnë tokën për të krijuar sipërfaqe të mëdha. Megjithatë, nëse kanabisi kthehet në një kulturë rentabël dhe frutdhënëse, natyrisht që sistemi bujqësor reagon për një vit ose për 2 vjet, sipërfaqja mund të shtohet edhe mund të zgjerohet. Problemi është deri ku ne duam ta zgjerojmë, çfarë vlere ka ky si treg dhe sa konkurrues mund të bëhet prodhimi i kanabisit në raport me prodhimin e frutave, perimeve apo produkteve tjera që të mund të devijojë ose denatyrojë nga njerëz siç ka ndodhur në vende ndryshme, edhe një pjesë të bujqësisë tradicionale, edhe prodhimeve tradicionale ushqimore që ka një vend. Prandaj thash në fillim që është në një luftë e dukshme dhe e padukshme nëpërmjet çmimit midis tregjeve që kërkojnë këtë produkt. Dhe nëse tregu tregon për një çmim dhe për një rentabilitet të madh, shumë zor që ti ta kontrollosh dhe ta frenosh prodhimin e tij për të mos u përhapur në shkallë të gjerë. Prandaj duhet të jetë një proces shumë i kontrolluar dhe shumë i rregulluar që të jetë edhe transparent, edhe formal, po dhe mos devijoj pastaj në një prodhim informal, sepse mund ndodhë dhe një fenomen tjetër, siç ka dhe raste që përmendet në Maqedoni, që edhe njerëz që nuk janë të autorizuar ose fermer, prodhojnë dhe ata që janë të autorizuar e marrin dhe e dorëzojnë si produkt të tyre. Dhe kjo bën që nëse çmimi është interesant, prapë ne të kemi në Shqipëri një përhapje shumë të madhe të prodhimit kanabisit, natyrisht një pjesë e madhe e pa kontrolluar, sepse dhe kontrolli teorikisht duhet vazhdoj po kaq i fortë dhe rigoros sa që është tani, por nëse legalizohet, ekzistojnë gjasat që edhe kontrolli të jetë më i pagët me mendimin që po mirë tani është një prodhim që mund ta po thoni që në rast dështimit të këtij projekti rreziku i eksportit jashtëligjshëm, siç ka qenë gjithnjë, është aty tek dera. Po, ndoshta më shumë se sa eksporti është kontrabanda e tyre, dërgimi në mënyrë ilegale jashtë, sepse eksportin duhet ta marrin padyshim që në rastin e kanabis duhet ta marrin dorë shteti, ose mund të jetë në një operator privat, po shumë i kontrolluar, shumë i besuar dhe transparent, po nga ana tjetër, sepse sot ai kanabis sativa që ne nxjerrim jashtë nuk është që shkon në formën eksporti për industrinë përpunuese farmaceutike të vendeve. Ai shkon thjesht për konsum. Për konsum, e qartë. Në një lloj forme droge. Tani gjithmonë çmimi dhe fitimi nga ky aktivitet ilegal, me çmimin dhe fitimin nga aktiviteti ilegal do jenë në konkurrencë me njëra tjetrën. Dhe ky i pari rreziku që të na krijohet prapë një përhapje e madhe pa kontrolluar e prodhimit kanabisit është real. Ju përmendët ndër të tjera që praktikisht ne do të jemi në konkurrencë. Pra, ky është një treg, aq sa është, por është një treg ama. Ka një shembull ekonomik, pra ku do të bazohemi ne? Kryeministri thotë që kemi një vit që punojmë mbi këtë gjë. Çfarë shifrash mund të përmendem pra për benefitet që sjell i gjithë ky projekt? Shiko, ky është një produkt, si gjithë produktet e tjera, që në rastin ku përdoret për qëllime farmaceutike apo mjekësore apo edhe kozmetike dhe ushqimore, ka një çmim normal si çdo bim dhe produkt tjetër bujqësor që prodhohet. Nuk shifet me syrin e një bime po themi kriminale ose negative që duhet ndaluar dhe ata që përdorin duhen ndëshkuar apo dhe ata që është përndajnë. Shikohet thjesht si shikohen mollët, si shikohen dardha, si shikohen perimet. Pra është një produkt bujqësor që përdoret për një qëllim caktuar. Dhe natyrisht, përderisa kërkesa botërore është e madhe,
Edhe çmimi është i leverditshëm, fakti që shumë vende që janë lançuar në procesin e legalizimit kanabisit dhe eksportin o përpunimin e tij, njoftojnë vazhdimisht për përfitime shumë të mëdha. Do të thonë, cilat varet nga dimensionet që do të japësh, mund të fillojnë që nga 10 milion dollar deri ndoshta 100, 150 apo edhe 200 milion dollar në vit, që nuk janë pak, sepse së pari ka të bëjë me një numër të madh fermerësh që do prodhojnë dhe gjithë zinxhiri i produktit. Pra futesh në kushtet e normalitetit tregtar të një produkti si gjithë të tjerat që ka këtë lloj qëllimi. Nëse do ishte kështu kaq e bukur dhe kaq e pastër, natyrisht që askush nuk do friksohej dhe askush nuk do mendonte që ne do humnim nga ky proces. Përkundrazi, sidomos në situatën që jemi tani, mas tërmetit dhe mas krizës koronavirusit, mund të shërbente si një shtys për ekonominë, po thonë jo. Ne do kërkojmë çdo lloj dere, çdo lloj porte të hapur për të pasur mundësi që të kemi më shumë të ardhura dhe për t'i dhënë një lloj dinamike ekonomisë. Natyrisht kuptohemi shpeshherë euforia për ta diskutuar kanabisin për vetë natyrën që ka, duket sikur po të legalizojmë kanabisin shpëtoi ekonomia shqiptare, shpëtuan financat shqiptare. Unë nuk mendoj kështu, është thjesht një sektor prodhimi, eksporti apo përpunimi, që natyrisht do sjellë një sasi të ardhurash, por nuk është se do jetë sektori që do shpëtoj ekonominë shqiptare apo financat shqiptare apo do krijoj ato aq shumë të ardhura dhe mirëqenie sa shpeshherë glorifikohet si proces. Edhe po t'i referohemi prapë Maqedonisë, natyrisht është një përqindje e vogël në të ardhurat e buxhetit apo të ardhurat e saj, por gjithsesi është e vlerësueshme dhe e konsiderueshme si një aktivitet më shumë. Që po thoni ju, zoti Civici, është një shembull që na vjen dhe nga vendet që e kanë praktikuar, pra, që e kanë legalizuar tashmë, ndërhyrja në buxhet apo në financat e shtetit, pra, ka shembuj për këtë që nuk ka patur ndonjë impakt shumë të madh në financat e një shteti? Ka pasur e parë në vetvete, si shumë, do të thënë në vlerë absolute, natyrisht që ka impakt, edhe janë shumë të konsiderueshme, edhe për një vend vogël dhe të varfër siç jemi ne, natyrisht që shuma nuk është e pa konsiderueshme. Por problemi është që në asnjë vend nuk ka qenë sektori shpëtimtar që ka bërë kthesën e ekonomisë dhe mas legalizimit kanabisit diçka ka qenë rrosë, si thua. Kështu që ne duhet të jemi më me këmbë në tokë përtej pjesës gjithë atyre dyshimeve dhe edhe frikrave që përmenda, edhe duke e parë thjesht dhe vetëm si aktivitet ekonomik, natyrisht është një mundësi më shumë. Por nga ana tjetër, nëse kjo mundësi më shumë do na ulte fare ose do na eliminonte pjesën informale dhe ilegale që ne bëjmë për kontrabandën e kanabisit, edhe kjo do ishte një avantazh jo i pakët në raport me ekonominë dhe me besueshmërinë e ekonomisë shqiptare. Megjithatë ka dhe një fenomen tjetër që shumica e vendeve që kanë legalizuar, ndërsa në një fazë të parë janë ndeshur dhe me përhapjen dhe përdorimin më masiv të tij, sidomos të të rinj dhe ke shumë shtresa dhe kategori sociale të popullsisë. Sepse duke qenë një produkt legal, një produkt që mund qarkullojë edhe normalisht, edhe mundësitë e përdorimit të tij bëhen më të mëdha. Dhe shpeshherë shumë vende janë vende në dilemën nëse mas legalizimit të kanabisit duhet bëjnë apo jo dhe depenalizimin e tij, apo nga njëra anë duhet forcojnë rregullat për penalizuar shpërndarësit dhe përdoruesit, dhe nga ana tjetër legalizojnë prodhimin, përpunimin dhe eksportin e tij. Shumë vende janë ndeshur në situata të komplikuara dhe jo gjithmonë zgjidhjet kanë qenë zgjidhjet më optimale. Kjo e bën edhe më të vështirë si proces. E qartë. Zoti Adrian Civici, unë ju falenderoj për këto minuta që zhvilluam bisedë bashkë. Faleminderit dhe juve. Shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, të nderuar shikues, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, nderuar shikues, do të shohim bashkë shkurt disa nga zhvillimet kryesore të kësaj hapësire informative. Vjen lëvizja surprizë nga kampi opozitar, prej kohësh aleatët e Bashës kërkojnë ndryshim të sistemit zgjedhor, por sot, një ditë para se të mblidhet tryeza e dialogut politik për reformën zgjedhore, ata tërhiqen nga ky propozim. Shefja e LSI-s shpjegoi këtë qëndrim surprizë të aleatëve të Bashës me nevojën për të shkuar në zgjedhje sa më parë të jetë e mundur. Kryeministri Edi Rama debatit për reformën zgjedhore ndërkohë i përgjigjet me një listë kushtesh ku përjashton krijimin e një qeverie kujdestare, ndërsa veçon krijimin e një administrate apolitike,
dhe një kolegj zgjedhor me gjyqtar të vetuar. Në një komunikim me gazetarët, Rama lët derën e hapur edhe për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën. Rikthehet ndërkohë debati për legalizimin e kanabisit për arsye mjekësore. Qeveria nis përgatitjen e draftit, ndërsa ekspertët nga mjekësia dhe bujqësia e quajnë të parakohshme nismën e qeverisë. Kryeministri Rama nga ana e tij deklaroi se po punohet prej një viti për këtë projekt. Ka nisur aplikimi për pasaportat dhe kartat e identitetit. Shërbimi për të gjithë qytetarët ofrohet nëpërmjet portalit e-Albania, ndërsa projekti do të qëndrojë aktiv edhe pas pandemisë si një zgjidhje e shpejtë që shmang radhët. Por ajo çfarë nuk do të ndryshojë është fakti që qytetarët do duhet që paraprakisht të pajisen me kuponin për kartën e identitetit apo atë të pasaportës. Qytetarët kanë humbur besimin tek qeverisja. Ky është përfundimi i sondazhit kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim me mbështetjen e PNUD, si më pak të besueshme perceptohen partitë politike, prokuroria, gjykatat dhe institucioni i presidentit, gjithashtu dhe parlamenti. Sipas ekspertëve, mungesa e besimit tek qeverisja lidhet edhe me një keq menaxhim të parave publike. Sipas tyre, dëmi ekonomik do të jetë edhe më i madh në këtë periudhë të koronavirusit. Vendet evropiane përgatiten të zbusin edhe më tej masat kufizuese, ndërsa ruajnë trendin në rënje të shifrave të pandemisë koronavirus, gjithashtu rrisin aftësitë testuese për koronavirusin për të parandaluar një valë të dytë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vuajnë vdekjet pa nevojshme nga koronavirusi nëse ekonomia rihapet më shpejt nga ç'duhet. Paralajmërimi ka ardhur nga kreu i Task Force-s kundër pandemisë atje, Anthony Fauci. Mirë, do të shohim tani më gjerësisht zhvillimet kryesore për të cilën folëm më sipër. Qytetarët kanë humbur besimin tek qeverisja. Ky është përfundimi i sondazhit të kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim me mbështetjen e PNUD-it. Si më pak të besueshme perceptohen partitë politike, prokuroria, gjykatat, si dhe institucioni i presidentit dhe parlamentit. Qytetarët kanë humbur besimin tek qeverisja për gjatë 2 viteve të fundit dhe e perceptojnë transparencën dhe llogaridhënien e pushtetit qendror dhe atij lokal në rënje. Gjetjet vijnë nga sondazhi Besimi në qeverisje 2019, kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim me mbështetjen e UNDP. Anketa merr në analizë perceptimin e qytetarëve tek institucionet e ndryshme në vend, ku niveli i besimit është ulur midis viteve 2017-2019. Për pjesën më të madhe të institucioneve, niveli i besimit u rrit midis viteve 2015-2017, por kemi vënë re një rënje që prej vitit 2017 deri në vitin 2019. Vetëm 36.7% e shqiptarëve e perceptojnë pushtetin vendor dhe vetëm 32.8% deklarojnë të njëjtën gjë për qeverisjen qendrore. Trazirat në sferën politike, zgjedhjet vendore vitin e kaluar ku partia më e madhe e opozitës nuk mori pjesë, e më pas tërmeti dhe vetë fakti që tashmë jemi në mandatin e dytë qeverisës të partisë ku bëj pjesë, janë arsye që mund të kushtëzojnë perceptimin e qytetarëve në përgjithësi. Institucionet më të besueshme nga shqiptarët janë ato të huaja, si NATO, OKB dhe Bashkimi Evropian, ndërsa në vend, perceptimin më pozitive kanë institucionet fetare, ndjekur nga forcat e armatosura, policia e shtetit, institucionet arsimore dhe sistemi shëndetësor. Mungesa e besimit nga ana tjetër është më e theksuar tek partitë politike, prokuroria, gjykatat si dhe institucioni i presidentit dhe parlamenti. Mungesa e perceptuar e transparencës dhe llogaridhënies së qeverisë qendrore dhe vendore shihen si bazat kryesore për mosbesimin e publikut, ndërsa gjatë vitit të fundit më shumë qytetarë janë përgjigjur se kanë pasur përvoja personale me korrupsionin dhe rishfetet. Mungesa e besimit tek qeverisja lidhet edhe me një keq menaxhim të parave publike. Ekspertët japin mendimin e tyre, ndjekim. Perceptimi i dobët i shqiptarëve për transparencë dhe llogaridhënie mbështetet edhe në të dhënat e institucioneve zyrtare. Sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, dëmi ekonomik në fund të vitit 2019 arriti në 27.3 miliard lek. Eksperti për ekonominë Fatos Çoçoli deklaron se abuzimet më të mëdha bëhen nga institucionet që kanë edhe tortën më të madhe të buxhetit. Me shkelet më të mëdha janë ato, si thua, të dyshuarit e përjetshëm, e përhershëm, institucioni i strukturave të rrugëve, pra autoriteti rrugor shqiptar, kemi institucionet të tilla si Keshi me investimet e tij që duhet parë me lupë realisht në lidhje me abuzimet të mundshme, kemi institucione të tjera
qoftë që përdorin dhe naftën, asetin, arjen e zi. Dëmi më i madh që ndron te këto struktura që edhe angazhojnë parat më të mëdha të buxhetit të shtetit, sidomos në nivelet të rrugëve ku Sipas Fatos Çoçolit, situata e gjendjes së jashtëzakonshme po keq përdoret veçanërisht në drejtim të prokurimeve publike, duke lënë hapësirë të madhe për abuzimet për shkak të pamundësisë së kontrollit të procedurave. Prokurimet janë kryer pa kontrollet e dura në radhë parë, ndoshta edhe duke mos ndjekur të gjitha rregullat e një tenderimi klasik publik, dhe në këtë kuptim transparenca ka vuajtur shumë. Duke vuajtur transparenca edhe mundësia e abuzimit është shumë më e madhe. Prandaj edhe mundësia e dëmit ekonomik që do të zbulojë në auditimet e ardhshme, kontrolli i lartë i shtetit është më e lartë. Dëmi ekonomik i akumuluar që prej vitit 2013 sipas të dhënave zyrtare të kontrollit të lartë të shtetit arrin shifrën alarmante prej 381.4 miliard lek. Problematikat me punonjësit e fasonerive në këtë situatë pandemie që po kalon vendin nuk kanë të mbaruar. 250 punonjës të një fasonerie këpucësh në Vlorë nuk rezultojnë as në punë dhe as të papunë. Pronari ka paguar për ato pakorë që kanë punuar me paga shumë herë më të ulta nga paga minimale. Nga ana tjetër, këta punonjës nuk përfitojnë as nga paga e luftës pasi rezultojnë me sigurimet pa paguara. Punonjësit e fasonerive rezultojnë më të dëmtuarit nga ana ekonomike nga situata e pandemisë. Këta punonjës në shumë raste rezultojnë as të punësuar dhe as të papunë. Rezultojnë të siguruar, por pa paga ose me paga qesharake. Të tillë janë edhe 250 punonjësit e një fasonerie këpucësh në qytetin e Vlorës. Pronari fasonerisë nuk ka hequr punonjës nga puna, por nga ana tjetër i ka paguar në bazë të orëve shumë të reduktuara që kanë punuar, dhe për rrjedhoj, punonjësit kanë marrë paga të ulta që vareven nga 7.000 deri në 10.000 lekë të reja. Në të tilla kushte ato nuk përfitojnë as pagën e luftës, të cilën janë ngritur në protestë për ta patur. Unë kam punuar dhe me 2 orë, dhe me 4 orë, dhe me 3 orë kemi punuar. Dhe kemi marrë 80.000 lekë, 70.000 lekë, 60.000 lekë. A mbajt shprej, unë jam me një fëmijë të sëmur 10 vjeçare. Kemi vajtur të zyre punës, na ka thënë duhet ta bëj aplikimin ekonomistja jon. Ajo na tha që me liqë nuk kam siguruar, nuk u kam hequr nga siguracionet, nuk e dim tash se si do bëjmë. Nuk e dim ku është leja këtu. Vi dikush na jap një shpjegim edhe kaq duam. 5 ditë punë dhe ato na 5 orë kemi bërë. Qeveria ujin e kërkon drejt. Ne 100.000 lekë pak çfarë do ushqejmë ne familjen me. Ju lutemi shumë si juve dhe shtetit të na dali për Zot. Se ne po predim na një deg në deg, edhe nuk po fitojmë asnjë gjë. Të dali edhe pronari këtu që të flasim bashkë me neve, të dali edhe normisja. Nuk kam pse të fshihen atje. Nuk arrim të çojmë në shtëpi 50-60.000 lekë. Mbaj të punosh një muaj të tërë me 50-60.000 lekë, nuk e di. Edhe pse kjo situatë kërkon një verifikim më të hollësishëm, sa ligjor, aq edhe juridik, problematikat me punonjësit e fasonerive dhe punëdhënësit e tyre, më herët kanë detyruar edhe kryeministrin Rama që të lëshojë një paralajmërim të fortë për pronarët e fasonerive, duke u kujtuar atyre gjobat për ato që braktisin punonjësit e tyre në këtë situatë të jashtëzakonshme. Shitja e prodhimeve bujqësore dhe blektorale nga fermat e vogla familjare është një tjetër problematik pasojë e bllokimit nga pandemia e Covid-19. Fermerët janë detyruar të hedhin prodhimet e tyre pasi nuk kanë patur mundësi që t'i transportojnë në tregjet e qyteteve. Pandemia e koronavirusit, edhe pse nuk është ndier nga ana e shëndetit në zonat rurale, ka dhënë efekte të rënda ekonomike në këto zona. Fermerët që me prodhimet e tyre bujqësore dhe blektorale siguronin jetesën e familjeve të tyre, janë në vështirësi të mëdha ekonomike, për faktin se janë në pamundësi për të shitur produktet e tyre. Mungesa e transportit ka bërë që këto produkte të jenë të destinuara për t'u hedhur. Kjo problematik ka prekur edhe këtë fermer nga fshati Sefera në Elbasanit. Para ca kohë mjesë mia, me anë e virusit, nga bloku prodhimi komplet. Për shembull, më nele qinja pashit, kam 5 qinja stall. Qumshin e merr baçja me shkputje. Në vend tjetër si u dashesim. Djathin nuk e çon do të në Elbasan, se s'ka transport e mjetë e gjona këtij. Fermerët shpresojnë sa më shpejt të hapën rrugët në mënyrë që edhe ata të kenë mundësi të shesin produktet e tyre, dhe këtë shpresë me sa duket e kanë vetëm tek Zoti. Zoti na hek këtë laik, që na hapet rruga, që shesin prodhimi, qinjin, pra mishin, qumshin, edhe gjitha.
Vazhdon të përmirësohet situata e epidemisë nga COVID-19 në vendin tonë. Vetëm 4 raste të reja janë zbuluar në 24 orët e fundit nga 243 testimet kryera. Këto të dhëna shënojnë nivelin më të ulët të pozitivitetit që nga shfaqja e smundjes me 1.64%. Sipas Institutit të Shëndetit Publik, janë shtuar ndjeshëm të shëruarit, ndërsa në terapi intensive në spital gjendet vetëm 1 pacient. Treguesit e epidemisë në Shqipëri vijojnë të shfaqin një përmirësim të gjendjes. Rastet e reja të zbuluara janë në nivele minimale, ndërsa të shëruarit janë rritur ndjeshëm. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 243 persona, që nga fillimi i epidemisë sot shënoi dita me pozitivitetin më të ulët ndaj totalit të testimeve ditore, vetëm 1.64%. Në 24 orët e fundit janë konfirmuar me Covid 4 persona. 2 prej tyre jetojnë në Kruj, 1 në Tiranë dhe 1 në Berat. Në 24 orët e fundit kemi 28 persona të shëruar. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik vërejnë se edhe gjendja në spitale është pozitive. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv në të gjithë vendin 876 qytetarë. 682 janë të shëruar, pra 78% e të gjithë personave të prekur. Në të gjithë vendin aktualisht janë 163 persona aktiv, të cilët jetojnë në Tiranë, në Kruj, në Kamës dhe në Shkodër. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme prej disa ditësh. Në të dy spitalet janë të shtruar 24 pacient dhe vetëm njëri prej tyre është në terapi intensive. Më pak se 15% të prekurve aktiv po marrin trajtim në spitalet Covid, ndërsa pjesa tjetër ndiqet nga mjeku i familjes. Nga fillimi i epidemisë janë kryer 11.332 testime, nga të cilat 530 janë serologjike. Mjekët po presin fundin e majit për të parë përhapjen e virusit pas lehtësimit masave. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brataj thotë se pritet një rritje të prekurve nga koronavirusi, por shifrat do të varen vetëm nga zbatimi i masave dhe protokolleve mbrojtëse. Rreziku i koronavirusit nuk ka kaluar. Ulja të prekurve të rinj nuk tregon gjendjen aktuale të infeksionit. Efektet e rihapjes dhe lehtësimit të masave mjekët i presin në fund të majit, me një rritje tjetër të numrit të infektuarve. Normal që do presim një rritje, është fiziologjike rritja, nuk është veçanti vetëm për Shqipërinë, puna është sa, sepse ajo është e lidhur me numrin e të infektuarve, ku rreth 34-5% e tyre na dalin të smur. Në paktën ato pak të dhëna dhe studime që ne kemi bërë si urgjencë kombëtare. Llogaria është shumë e thjeshtë. Sa terapi intensive kemi, që e kemi dhënë kaq, sa ventilator, sa shtretër. Me këto përqindje të themi që sistemi e përballon në mënyrë të rregullt. Po të kaloj një shifër mbi këto kapacitete, do thotë që shkon në maksimum emergjencë, do thotë që pastaj vihesh në kushtet të zgjedhësh këtë trajtosh, dhe këtu ne nuk duhet të arrijmë. Kreu i urgjencës kombëtare thotë se suksesi në këtë betejë do të varet vetëm nga zbatimi i masave. Për Skënder Brataj, nëse numri i infektuarve i kalon parashikimet, atëherë autoritetet do detyrohen të rikthejnë izolimin. R0 është numri ose raporti i një të infektuari sa infekton. R0 nëse e vu të re dhe Gjermania që hapë para kishte 0,7. Me hapjen e masave e kaloi 100, që do të thotë një person infekton një tjetër. Nëse raporti është ky, nuk ka problem. Nëse të na shkojë raporti 1 me 2,5 sa ishte në fillim të epidemisë, do të thotë që asnjë sistem shëndetësor nuk mund të përballojë gjë të tillë. Qoftë do respektojmë rregullat dhe numri do të jetë i ulët, nuk do të mbyllet, do të lirohen masa të tjera. Në qoftë se nuk do të pyesim më se ishte gënjeshtër, se do ta interpretojmë nga ana politike, do të jetë fatkeqësia, do të mbyllet përsëri sepse para jetës së njerëzve, madje mendja nuk ka asgjë më të rëndësishme. Në urgjencën kombëtare ka rëndjeshëm numri i thirrjeve për koronavirus. Nëse piku ishte në muajin mars me 8300 telefonata në ditë, sot në sallën operative mbërrin 2000 thirrje nga i gjithë vendi, nga të cilat 100 janë për Covid. Gjatë 2 muajve pandemi, 81.000 persona kanë kërkuar ndihmën e mjekut për shqetësime në lidhje me koronavirusin. Tirana kishte ngarkesën më të madhe me 60% të thirrjeve në rang vendi dhe 100 kërkesa në ditë për kryerje tamponi. Qytetarët e Elbasanit u janë rikthyer xhirove të mbrëmjes të munguara prej 2 muajsh për shkak të izolimit nga pandemia. Rrugët janë gjallëruar nga fëmijë dhe të rritur, por ajo që duket problematike është distancimi fizik dhe ruajtja e masave parandaluese për ta mbajtur qytetin zonë të gjelbërt.
Pas 2 muajsh në izolim të plotë dhe të pjesshëm, qyteti i Elbasanit është shpallur zone gjelbër dhe tashmë qytetarët nuk kanë nevojë për autorizime për të dalë në rrugë. Mbrëmja e së hënës ishte e para pas 2 muajve ku bulevardi dhe parqet e qytetit janë rigjallëruar sërish nga fëmijët dhe prindërit e tyre të etur për të shijuar xhiron e mbrëmjes. Pas rreth 2 muajsh në karantinë, qytetarët e Elbasanit duket se kanë shijuar vërtet lirinë për shkak se kanë mbushur parqe, lulishte, por edhe bulevardin kryesor të qytetit. Por ajo që është vënë re është se qytetarët e kanë pasur të vështirë të ruajnë distancën, të mos japin përqafime, por duket se maskat dhe dorezat i kanë lënë në shtëpi. Po, na kishte munguar shumë, edhe sot jemi shumë të kënaqur që shikojmë kaq shumë njerëz. Gjallëri. Është gjallëri. Duhet gjallëria, duhet ka lezet. Është ruajtur distancimi apo njerëzit? Jo, nuk është ruajtur. Jo, nuk është ruajtur. Duket që si ditë verë, po e rëndësishme që njerëzit po lëvizin. Që njerëzit dalin lirshëm. Sigurisht që kishte mungu. Maskat, dorezat, keni parë distancim fizik? Distancim fizik ka. Ambientet mbyllura ka dhe maska, që do të jenë më të nevojshme. Maska, dorezat e gjitha. Por ndërsa normaliteti duket sikur po rikthehet, bashkë me të është edhe rreziku i ripërhapjes së koronavirusit dhe vetëm distancimi social dhe masat parandaluese mund të vazhdojnë ta mbajnë qytetin një zonë të gjelbërt. Nga momenti kur Covid-19 deportoi në brendësi të burgjeve të vendit, janë 18 të burgosur në total të identifikuar si bartës së virusit. Burime jo zyrtare konfirmuan se vetëm 3 prej tyre janë të infektuar aktiv, njëri prej të cilëve i shtruar në spitalin e burgjeve pasi ka edhe sëmundje shoqëruese. Të prekurit në burgun 313 janë mbajtur të izoluar në sektorin 41 bis, ndërkohë nga të dënuarit që përfituan lejet veçantë 3 mujore nga akti normativ, 3 prej tyre janë riarrestuar, 2 prej tyre për akuzën e dhunës në familje dhe 1 tjetër për shkelje të rregullave të karantinimit. Zyrtarisht, Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve nuk kanë dhënë asnjë informacion mbi situatën dhe mënyrën e menaxhimit Covid-19 nëpër burgje, ndonse janë pyetur në vijimsi nga dy CNN. Mirë, shkëputemi për një hapësirë të shkurtër, do të kthehemi pas pak me të tjera zhvillime. Jemi sërish në transmetim të drejtë për drejtë, do të flasim për zhvillimet nga rajoni. Një zyrtar e Ministrisë së Drejtësisë në Kosovë rezultoi pozitiv në testin për koronavirusin. Në një deklaratë, ministria njoftoi se zyrtari në fjalë është vetë karantinuar sipas udhëzimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Gjithashtu, siç thuhet, janë identifikuar dhe izoluar të gjithë zyrtarët e tjerë që kanë pasur kontaktet me personin e infektuar. Të hënën, edhe kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti dhe disa pjesëtar të kabinetit të tij u vetë karantinuan për shkak të kontakteve me një të infektuar të mundshëm, por më vonë u konfirmua se zyrtari që u bë shkas për izolimin e Kurtit kishte rezultuar negativ ndaj Covid-19. Në Kosovë 895 persona janë prekur deri më tani nga koronavirusi, 657 prej tyre janë shëruar dhe 28 kanë humbur jetën. Vendet europiane përgatiten që të zbusin më tej masat kufizuese të vendosura për të luftuar pandemin koronavirus. Vendet e kultit dhe restorantet hapen javën tjetër në Itali, ndërsa Franca shton kapacitetin testues të popullatës. Gjermania paralajmëron se rreziku i një vale të dytë nuk ka kaluar ende. Vendet evropiane kanë nisur tashmë një mënyrë të re bashkëjetese me pandeminë dhe gjithmonë janë në kërkim të përmirësimit të kushteve të këtij normaliteti të ri, duke nisur nga 18 maj. Italia do të zbusë më tej kufizimet dhe do të lejojë rihapjen e vendeve të kultit, restoranteve dhe një sër biznesesh të tjera. Sigurisht rregullat për tu respektuar janë mbajtja e detyrueshme e maskave mbrojtëse dhe distancimi fizik. Vendi fqinj ruajti ecurinë pozitive të ditëve të fundit, duke raportuar më pak se 200 viktima në 24 orë, por rastet e reja posuan një rritje të lehtë. Franca është një tjetër shtet i kontinentit të vjetër që lehtësoi masat kufizuese këtë javë, por për të luftuar pandemin ka rritur aftësitë testuese për Covid-19. Synimi është që të arrihen deri në 700.000 teste në javë dhe rezultatin e tyre qytetarët do të mund ta marrin me anë të një platforme në internet. Cilësia dhe shpejtësia e mbledhjes së informacionit nga testet e kryera tek personat që mund të kenë simptoma mund të na lejojë ne që të shmangim një valë të dytë.
E duke qëndruar tek shmangja e një vale të dytë, Gjermania njofton se rreziku nuk ka kaluar ende, edhe pse shifrat nga pandemia koronavirus në 24 orët e fundit pësuan një ulje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. Indeksi i përhapjes së COVID-19 kaloi nga 0.7 në 1.07 pas rikthimit të pjesëshëm të jetës sociale dhe ekonomike në Gjermani. Rreziku në Gjermani është qartësisht më i ulët nga që ishte 4 javë më parë, por nuk ka ikur. Spanja ka zgjedhur zbutjen e masave kufizuese të diferencuar mes rajoneve, duke shkaktuar pakënaqësi tek qytetarët, por me raste edhe është mirë kuptuar. Madridi konsiderohet ende zone kuqe dhe banorët pranojnë se është faji i tyre. Shikojmë grupe njerëzish në rrugë që nuk respektojnë fashat orare për të dalë jashtë, fëmijët që qëndrojnë së bashku dhe mendoj se është e padrejtë, por e meritojmë të qëndrojmë në fazën 0 të izolimit. Spanja gjithashtu vendosi në zbatim një urdhër për personat që vinë nga jashtë vendit, që i detyron ata të vetë karantinohen për 14 ditë. Një palestër e kthyer në shkollë priti nxënësit e parë në Piemonte të Italisë. Projekti pilot synon që të testoj funksionimin e distancimit social në shkolla para rihapjes së tyre në vjesht. Një grup nxënësish nga 6 deri në 10 vjeç ishin të parët që u rikthyen bankave të shkollës në Itali, në klasat e improvizuara brenda një palestre në rajonin e Piemontes. Shkollat në Itali pritet të qëndrojnë të mbyllura deri në shtator, e megjithatë përmes këtij projekti pilot, po testohet se si mund të funksionojë distancimi social. Bankat janë vendosur 1 metër larg njëra tjetrës dhe numri i nxënësve është i kufizuar. Nënat në qytetin e vogël të Borgo Zesias, pranë Torinos, ishin të lumtura që fëmijët u rikthyen në shkolla pas 2 muaj mësim nga shtëpia. Si prindërve ashtu edhe nxënësve u kërkohet të mbajnë maska, ndërsa materiale dezinfektuese shpërndahen pas mbërritjes në klasë. Duhet të gjejmë një mënyrë që fëmijët të luajnë së bashku dhe ne të mund të shkojmë në punë. Kemi qenë në shtëpi për 2 muaj. Gjyqërit nuk mund të kujdesen më për ta. Ka nevojë për fëmijë dhe të shkuarit në shkollë është shumë e rëndësishme për ne në këtë moment. Një punonjës me mjete mbrojtëse sterilizon çdo centimetër të bazilikës së Shënmërisë në Trastevere të Romës. Stolat e zakonshëm janë zëvendësuar nga karrige 1 metër larg njëra tjetrës, në prag të meshave që do të rifillojnë nga 18 maj. Vetë pjesëtarët e kishave do të përcaktojnë numrin maksimal të personave që mund të qëndrojnë atje, duke respektuar distancën. Nëse do të ketë kërkesa, mund të mbahen mesha shtesë për të shmangur grumbullimet e mëdha. Besimtarët do duhet të mbajnë maska, por priftërinë do të lejohen të predikojnë pa të tilla. Franca ndalon konsumimin e pijeve alkolike buzësenës. Policia ndërhyri për shpërndarjen e turmës së njerëzve që ishte mbledhur për të festuar lehtësimin e kufizimeve. Franca ishte mes vendeve me kufizimet më të forta në Europë në përpjekjen për të ndalur pandeminë e COVID-19, por frustrimi 2 muajve të izolimit ka bërë që francezët të harrojnë skenat dhe shifrat e tmeshme që vinin nga spitalet në pikun e krizës shëndetësore. Menjëherë pas lehtësimit të masave ditën e hënë, qindra parisien nxituan të shijonin liritë e munguara, duke ju rikthyer të pashqetësuar traditës së pijeve me miqt buzlumit Sena apo në kanalin San Martin. Autoritetet vendosën të ndalonin konsumin e alkoolit në të dyja këto zona, pasi policia u detyrua të ndërhynte për shpërndarjen e turmës, vetëm pak kohë pas zbutjes së kufizimeve. Imazhet të qytetarëve të grumbulluar buzëllumit pa maska mbrojtëse qarkulluan shpejt në rrjetet sociale. Erdha të festoj fundin e kufizimeve. Jetoj shumë afër dhe kisha shumë dëshirë të ulesha buzëllumit. Nuk e kam bërë këtë për 2 muaj, kështu isha thjesht duke shijuar një birë. Me urdhër të Ministrisë së Brendshme, policia e Parisit njoftoi masën për ndalimin e pijeve alkolike, duke thënë se ndjente keqardhje që po ndërmerrte një hap të tillë në ditën e parë të rihapjes së vendit. Ministri i Brendshëm Christophe Castana kritikoi atë që e quajti sjellje të papërgjegjshme. Suksesi i rihapjes së jetës sociale dhe ekonomike varet nga durimi dhe përgjegjësia e secilit prej nesh, ishin fjalët e tij. Autoritetet e kanë ndarë Francën në zona të kuqe dhe të gjelbërta, me Parisin dhe disa rajone të tjera të kuqe, që po i nënshtrohen një lehtësimi më të kufizuar të masave për frenimin e pandemisë.
Zyrtarët në Mbretërinë e Bashkuar kanë raportuar në mënyrë të gabuar shifrat e pandemisë koronavirus. Sipas një investigimi të BBC, bilanci i viktimave në vend është rreth 2 fish më i lartë nga ai i zyrtarit. Numri i personave që kanë humbur jetën për shkak të COVID-19 në Mbretërinë e Bashkuar është rreth 2 fishi i shifrave zyrtare që njoftohen çdo ditë. Kjo raportohet nga media prestigjioze BBC. Numri i vdekjeve nga koronavirusi i bërë me dije nga qeveria ishte mbi 28.000 deri në 1 maj, por rishikimi i regjistrit të gjendjes civile deri në atë kohë tregon se në rreth 36.000 certifikata vdekjeje të lëshuara përmendej COVID-19 si shkak. Mënyra e llogaritjes që preferohet nga ekspertët e statistikës, duke numëruar të gjitha vdekjet, e bën bilancin edhe më të lartë, më shumë se 50.000 jetë të humbura që prej shpërthimit të pandemisë. Por çdo llogaritje u jep përgjigje pyetjeve të ndryshme. BBC në artikull shpjegon pse nuk duhet të merren përbazë shifrat e përditshme të qeverisë. Sipas medias britanike, në raportimin e Departamentit të Shëndetësisë, përfshihen vetëm ata persona që humbin jetën dhe që janë të konfirmuar me koronavirus, por kjo është një metodë mjaft me mungesa, pasi në të nuk përfshihen viktimat e patestuara për COVID-19 dhe para disa javëve, Anglia nuk përfshinte në shifrat zyrtare personat që vdisnin nga virusi jashtë spitaleve. Anthony Fauci, këshilltari kryesor i Donald Trump në betejën me COVID-19, para Senatit shfaqe shqetësimin e tij për shpërthimin e një tjetër vale koronavirusi nëse shtetet lirojnë shpejt masat kufizuese. Deklarata e Faucit bie në kundërshtim me atë të presidentit Trump, i cili kërkon rihapje të menjëhershme të ekonomisë. Anthony Fauci, një nga anëtarët kryesor të Task Force-s së Shtëpisë së Bardhë kundër koronavirusit, paralajmëron senatorët se rihapja e shpejtë e vendit do të sillte një tjetër valë shpërthimi të virusit e situata mund të dalë nga kontrolli. Deklaratat e Faucit në dëshminë e tij para Senatit bien në kundërshtim me thirrjen e presidentit të vendit për rihapjen e Amerikës. Fauci, këshilltar kryesor i Trumpit në betejën me COVID-19, mësohet të ketë kërkuar kujdes maksimal dhe vlerësim paraprak të situatës nga të gjitha shtetet mbi aftësitë e tyre për parandalim dhe përballim të një shpërthimi tjetër të virusit. Nëse tregojemi të pakujdesshëm, jo vetëm do të kemi të infektuar dhe viktima të reja, por kjo mund të na çojë pas edhe në rrugën tonë për rimëkëmbjen e ekonomisë. Situata me virusin po ecën në rrugën e duhur, por nëse ju mendoni se e kemi këtë pandemi nën kontroll, jeni gabim, nuk e kemi, ka deklaruar Fauci para Senatit. Ai gjithashtu ngriti shqetësimin mbi infektimin e fëmijëve nga COVID-19. Sipas doktorit, janë konstatuar disa raste fëmijësh me sindrom inflamatore që mund të jetë lidhur pikërisht me koronavirusin. I pyetur nga senatori Bernie Sanders për rrezikun e rikthimit të virusit në vjesht apo dimër, Fauci u shpreh se mundësia ekziston për shkak të shkallës së lartë të transmetimit të virusit. Edhe nëse ne rrisim kontrollin tani, zbatojmë gjithë rregullat e nevojshme, do jetë dikush nëpër botë që do të ketë virusin dhe do e sjellë sërish mes nesh, është shprehur doktori. Ai ka shtuar se ekspertët, përfshirë atë vet, besojnë se numri i viktimave nga koronavirusi është më i lartë nga sa është raportuar për shkak se shumë persona nuk kanë arritur as të shkojnë në spital e të regjistrohen si viktima të Covidit. Referuar krijimit të vaksinës për COVID-19, Fauci deklaroi se aktualisht po testohen disa variante, por rruga është e gjatë deri te nxjerrja e një vaksine efektive të autorizuar. Zëdhënësi i presidentit rus Vladimir Putin është shtruar në spital me COVID-19. Dmitri Peskov pranoi se kishte rezultuar pozitiv ndaj virusit dhe se po merrte trajtimet përkatëse, raporton agjencia e lajmeve Interfax. Rusia shënoi mbi 10.000 raste të reja me COVID-19 për të 10 ditë radhazi, duke u bërë vendi i dytë në botë me numrin më të lartë të infektuarve. Në këtë shtet janë prekur më shumë se 230.000 persona, për bilanci i viktimave mbetet i ulët krahasuar me vendet e tjera. COVID-19 ka marrë më shumë se 2.000 jetë njerëzish në Rusi. Sa kaq, një zjarr në Shën Petersburg vrau 5 persona në repartin e kujdesit infektiv të një spitali. Ata ishin pacientë infektuar me koronavirus dhe po trajtoheshin me respirator, pajisje që dyshohet se ka nisur zjarrin. Frikë për një valë të dytë të pandemisë në Korenë e Jugut. 101 raste të reja me COVID-19 janë lidhur me zonë popullore të jetës së natës në Seul. OBSH paralajmëron për vigjilencë maksimale dhe zbutje tepër të kujdesshme të kufizimeve. Virusi SARS-CoV-2 rikthehet të përndjej Korenë e Jugut.
Vendi renditej në listën atyre që e kishin fituar betejën me pandemin, por infektimet janë shtuar ditët e fundit, duke nxitur frikën për një valë të dytë. Mbi 100 raste të reja u lidhen me një zonë popullore të jetës së natës në Seul, e kthyer tashmë në vatrën e koronavirusit. Itaewon, ku janë zbuluar infektimet, është një lagje multikulturore në Seul, ku jetojnë edhe shumë të huaj. Ajo është gjithashtu një zonë e mbushur me biznese dhe klube nate e frekuentuar nga turistët. Kjo ka shtuar frikën për përhapje të pandemisë, ndërsa autoritetet shëndetësore thanë se rastet e lidhura me klubet e natës ishin përhapur tani në 6 qytete rreth vendit. Isha atje në datën 2 maj, po kaloja dhe pash grumbullime të mëdha njerëzish. 70% e tyre nuk kishin maskë. Do të shkoj të bëj testin për koronavirusin sot. Rritja e rasteve erdhi pasi qeveria nisi zbutjen e masave të distancimit social dhe konfirmon se sa e vështirë është të kontrollosh infektimet pas rikthimit në jetën normale. Në një deklaratë të fundit, Organizata Botërore e Shëndetësisë bëri thirrje për vigjilencë me sinjaleve se mund të ketë një shpërthim të ri të pandemisë në vendet që kanë relaksuar masat. Për të mbrojtur jetët njerëzore është e nevojshme që kufizimet të hiqen në mënyrë tepër të ngadaltë dhe graduale. Gjatë fundjavës pati sinjale se sfidat e reja mund të na presin. Korea e Jugut raportoi rritje të rasteve, gjithashtu Kina dhe Gjermania. Përmes testimeve masive dhe gjurmimit agresiv të kontakteve, Korea e Jugut arriti të ulë në numra një shifror rastet e reja, pa aplikuar kufizime mbarkombëtare, por gjurmimi i kontakteve të lidhura me vatrën e re është vështirësuar nga fakti se disa klube nate frekuentohen kryesisht nga komuniteti gay. Një tjetër paralajmërim që erdhi nga Organizata Botërore e Shëndetësisë është se imuniteti i masës nuk mund të përdoret për të luftuar COVID-19. Madje e konsideron atë një koncept të rrezikshëm në mungesë të një vaksine efektive dhe që nuk mbron personat më të rrezikuar në shoqëri. Njerëzit nuk janë kope, kështu që koncepti i imunitetit të masës është në përgjithësi bazuar në përllogaritjen e personave që do duhet të vaksinohen në një popullat në mënyrë që të gjenerohet efekti i njëjtë. Mendoj se duhet të tregohemi shumë të kujdesshëm kur e përdorim termin në këtë mënyrë përhapjeje natyrale të infeksionit tek njerëzit, sepse mund të çojë në një aritmetik brutale e cila nuk vendos njerëzit jetën dhe vuajtjet në qendër të atij ekuacioni. Ndoshta disa shtete mund ta përfitojnë në mënyrë magjike imunitetin e masës, por çfarë ndodh nëse humbasin disa të moshuar gjatë kësaj rruge? Mendoj se kjo është një përllogaritje e rrezikshme, por besoj se shtetet anëtare të përgjegjshme do të kujdesen për popullatën e tyre. Qyteti kinez i Wuhanit planifikon të testojë të gjithë popullatën e tij për 11 milion banorësh për COVID-19. Njoftimi bëhet nga media publike atje. Plani është në fazat fillestare dhe po kërkohet një mënyrë se si testimet mund të bëhen brenda 10 ditëve. Ky hap ndërmerret pasi epiqendra e pandemisë që gjunjëzoi botën shënoi rritje të rasteve të reja duke shtuar frikën për një valë të dytë të infeksionit. Përpara kësaj fundjavë, qyteti kinez nuk raportonte të infektuar që prej 3 prillit. Me përmirësimin e situatës, Wuhani hoqi masat strikte të kufizimit më 8 prill, por megjithatë normaliteti i plot nuk është rikthyer ende. Danimarka po tenton të rinis jetën pas pandemisë COVID-19 me klubet sportive që janë ndër më aktivet në gjetjen e zgjidhjeve për normalitetin e ri. Klubi i Copenhagen nisi një iniciativë të veçantë në llojin e saj, duke i shndërruar tribunat e stadiumit në banka për shkollë në qiell të hapur. Nxënësit e klasave të 4-ta dhe të 5-ta zhvilluan ditën e parë të mësimit në impjantin e skuadrës së kryeqytetit danez, gjithçka nisi me ekzekutimin e himnit kombëtar, ndërsa mësimi në stadium do të zhvillohet për 7 javët në vijim. Mirë, shkëputemi për një hapësirë publicitare, do të kthehemi pas pak. Jemi sërish në transmetim të drejt për drejt në pjesën e tretë të këtij Ditari, këtu në A2 CNN. Shohim ndërkohë bashkë zhvillimet kryesore për cilat ne kemi folur gjatë kësaj hapësire në 2 orët e para të saj. Vjen lëvizja surprizë nga kampi opozitar, prej kohësh aleatët e Bashës kërkojnë ndryshim të sistemit zgjedhor, por sot, një ditë para se të mblidhet tryeza e dialogut politik për reformën zgjedhore, ata tërhiqen nga ky propozim. Shefi i LSI-s shpjegoi qëndrimin surprizë të aleatëve të Bashës me nevojën për të shkuar në zgjedhje sa më parë të jetë mundur.
Kryeministri Edi Rama debatit për reformën zgjedhore ju përgjigj me një listë kushtesh ku përjashton krijimin e një qeverie kujdestare ndërsa veçon krijimin e një administrate apolitike dhe një kolegj zgjedhor me gjyqtar të vetuar. Në një komunikim me gazetarët, Rama lë derën e hapur edhe për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën. Rikthehet debati për legalizimin e kanabisit për arsye mjekësore, qeveria nis përgatitjen e draftit, ndërsa ekspertët nga mjekësia dhe bujqësia e quajnë ato të parakohshme. Kryeministri Rama ndërkohë nga ana e tij deklaroi se sot se po punohet për një viti për këtë projekt. Vazhdon të përmirësohet situata e epidemisë nga COVID-19 në vendin tonë. Për 2 ditë me radhë janë regjistruar vetëm nga 4 raste të reja me COVID-19. Edhe vendet europiane kanë ruajtur trendin në rënje të shifrave të pandemisë koronavirus dhe gjithashtu rrisin aftësitë testuese për koronavirusin për të parandaluar një valë të dytë. Kreu i Task Force-s kundër epidemisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ndërkohë Anthony Fauci paralajmëroi se SBA-t do të vuajnë vdekje të panevojshme nga koronavirusi nëse ekonomia rihapet më shpejt nga ç'duhet. Shohim më gjerësisht ndërkohë këto zhvillime për cilat folëm. Një ditë para se politikat të diskutojnë ndryshimin e sistemit zgjedhor, opozita jashtë parlamentare njoftoi se nuk do të dërgojë asnjë propozim në tryezë. Shefi i Lëvizjes Socialiste për Integrim shpjegoi këtë qëndrim surprizë të aleatëve të Bashës me nevojën për të shkuar në zgjedhje sa më parë të jetë e mundur. Në mbledhjen e koalicionit opozitar, Partia Demokratike duket se ka arritur të bindë aleatët e saj për të hequr dorë nga ndryshimi i sistemit zgjedhor. Opozita e bashkuar nuk do të ketë një alternativë të saj në tryezën e grupit të punës për reformën elektorale në takimin e së mërkurës. Le ta shikojmë realitetin ashtu siç është. Nuk shikoj që ka disponibilitet për të pasur një reformë zgjedhore të thellë që të shërbejë zgjedhjet lira të ndershme. Historia politike mbas vitit 2013 ka treguar një zvarritje pafund të procesit të reformës zgjedhore, e cila pasaj ka prur edhe pasoja në proceset zgjedhore. Jo vetëm thjesht për shkak të rregullave ligjore, por për shkak të një mungese të vullnetit politik. Dhe mendoj që çdo gjë duhet filluar tek ideja për krijuar një vullnet politik të përbashkët dhe pastaj gjithë element ligjor kur ekziston vullneti politik zgjidhen dhe bëhen të implementueshëm. Kryetaria e LSI-s Monika Kryemadhi shpjegoi pse për opozitën është më prioritare finalizimi sa më shpejt i reformës. Mbyllja e reformës çon vendin drejt një zgjidhjeje që janë zgjedhjet e reja, sepse është kushti i dytë, pra miratimi dhe implementimi, që çdo thotë që zgjedhjet e reja do të thotë që të mbyllim një herë për gjithmonë dhe të dalim sa më shpejt nga kjo situatë varfërie dhe depresioni ekonomik që e ka kapur Shqipërinë. Opozita ka dërguar në tryezën e dialogut politik me mazhorancën disa propozime për çështje që i konsiderojnë prioritare, si depolitizimi i administratës zgjedhore, trupa e kolegjit elektoral dhe financimi i partive politike. Edi Rama ka 2 kushte për reformën zgjedhore, nga të cilat thotë se nuk heq dorë, ndërsa qeverinë kujdestare nuk e merr fare në konsiderat. Në një konferencë të rrallë për shtyp, ai la derën e hapur edhe për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën. Kur politika ju rikthye dialogut për reformën zgjedhore, Edi Rama bëri të qartë se qeveria tranzitore nuk është temë diskutimi. Këtu nuk bëhet fjalë për të pranuar propozimet e opozitës, këtu bëhet fjalë për të dakordsuar mbi rekomandimet e OSBE Odirit. Nuk di që të ketë ndonjë rekomandim të OSBE Odirit që përputhet me çka ju thatë. Edhe mes rekomandimeve të OSBE Odir, i pari i qeverisë rreshton 2 kushte. Një administrat zgjedhore depolitizuar dhe një gjykatë zgjedhore e pastër. Një vit larg nga zgjedhjet, Rama ka nisur të bëjë llogaritë paraelektorale, ndonse tani për tani është të panevojshëm. Metës derën nuk ja mbyll. Në politik kur mos thuaj kur, por nuk shoh asnjë perspektivë për një rikthim në një koalicion me partinë e presidentit. Nuk kemi asnjë arsye që të mendojmë në këtë drejtim. E përjashtoj po. Rishikimi i reformës së drejtësisë mund të ishte një mënyrë për të përmirësuar marrëdhëniet si me opozitën, ashtu edhe me presidentin, por Rama thotë se i ka duart e lidhura. Përgjigjja ime është jo, nuk ka vend për të riparë reformën drejtësisë sot për sot, përderisa duhet ta zbatojmë e para dhe e dyta, nëse do të ketë vend për të riparë, kjo është diçka që do të diskutohet me bashkëautorët. Përshëndetje, Marcela Karapanço nga A2CNN. 7 muaj pas vizitës sonë në kampin Al-Hol në Siri, A2CNN kujtoi kryeministrit në këtë konferencë të rrallë për shtyp përgjegjësinë për ata shqiptar që janë ende atje.
Çfarë ka bërë qeveria shqiptare, rastet që në fakt edhe dy CNN-i publikoi dhe i zbuloi në kampet siriane. Faleminderit. Siç e thatë ju, është një situatë shumë komplekse, shpresojmë të kemi rezultate, por nuk mund të them asgjë më shumë sepse janë operacione shumë të ndërlikuara edhe shumë sensitive, kështu që jam shumë vetëdijshëm për situatën, kemi praktikisht të gjithë regjistrin e personave shqiptarë që gjenden në ato situata, edhe po punojmë. Shpresoj të kemi rezultate shpejt. Qeveria po ecën shpejt me projektin e legalizimit kanabisit për arsye mjekësore dhe sipas kryeministrit shpreson ta miratojë atë brenda këtij sesioni parlamentar. Por opozita mendon se ky plan synon të favorizojë grupet kriminale. Legalizimi i kanabisit për përdorim mjekësor nuk është thjesht një ide. Qeveria ka më shumë se një vit që punon mbi projektin dhe ndon se një ditë më para prokurori i përgjithshëm tha se 2019 ka shënuar rritje të kultivimit të palishëm. Kryeministri Edi Rama pretendoi se ka kontrollin mbi territorin. Situata është vënë plotësisht në kontroll tani më në mënyrë të konsoliduar. Pra nuk është thjesht një vit. Tani më jemi në vitin e 3 apo të 4 të konsolidimit. Dhe nga ana tjetër kemi më shumë se një vit që punojmë për këtë projekt. Agjenda e kryeministrit ka një datë të afërt për finalizimin e projektit. Copyrighti nuk më intereson. Di që jemi në kohën kur duhet ta shtym përpara këtë proces dhe ta shtym dhe brenda këtij sesioni të parlamentit ambicia është që ta kalojmë. Opozita ka kundërshtuar fort këtë iniciativë. Ish deputeti demokrat Ervin Saljani tha se me këtë vendim qeveria po i shtrin dorën grupeve kriminale. Qëllimi i propozimit është që të legalizohet kanabisi, që të prodhohet dhe në kapanona apo në fabrika me ndriçim artificial, për të pasur mundësi që të furnizohen grupet e strukturuara kriminale dhe grosistët e shumë produkteve apo këta që kanë kapur dhe zaptuar shka në Shqipëri oligarkët, të kapin edhe tregun e kanabisit për qenë grosist për grupet kriminale. Aleantët e Partisë Demokratike shohin te kjo lëvizje përpjekjen e kryeministrit për të zhvendosur vëmendjen. Ky është një moment për të larguar vëmendjen nga varfëria që ka pllakosur shqiptarët, sepse ai mendon që varfëria e shqiptarëve mund të kalojë nëpërmjet drogës, por ligji për të cilën zoti Rama flet nuk është gjë tjetër veç se legalizim i grupeve kriminale, fuqizimin ekonomik të tyre dhe të varfrin për ta vrarë, të mesmin për ta bërë të varfër dhe për të shkatruar çdo ditë dhe më shumë ekonomi shqiptare. Pa diskutim që është e qëllimshme para për ndërtuar një agjendë tjetër për të hequr vëmendjen, për të joshur ato grupet kriminale. Ka informacione që Shqipëria në këtë periudhë e pandemisë është e mbushur gjithanej me kultivimin e hashashit. Ekspertët nga mjekësia dhe bujqësia e quajnë të parakoshme nismën e qeverisë. Nga njëra anë nuk kemi një studim në vend për efektshmërinë dhe në anën tjetër qëndron rreziku i shfrytëzimit të saj për qëllime kriminale. Për Radio CNN folën doktori toksikolog Zinis Ulaj dhe kreu i sindikatës së fermerëve shqiptare Eduard Sharka. Shqipëria nuk është gati për të kultivuar kanabis, këtë e konfirmojnë për Radio CNN toksikologu Zinis Ulaj dhe zëri i fermerëve Eduard Sharka, të cilët shprehen skeptik për kushtet që i ofrohen vendit në kultivimin e një lëndë që mund të përdoret për qëllime farmaceutike. Në vendin tonë nuk është as momenti i duhur, as eksperienca e duhur, as legjislacioni i duhur, as njohuritë e duhura, as studime të mirëfillta që kemi bërë ne. Për mua është një diskutim i parakoshëm sepse pas asaj që kemi kaluar, duke ditur që kemi një kërkesë të madhe në tregun ilegal të Evropës, ku shumë vendet e Evropës e kanë të kriminalizuar si konsum. Institucionet e brishta të rendit që kemi, atëherë do kishim një kriminalizim të ekonomisë bujqësore. Sipas Sharkës, edhe fermerët që përfaqëson ai janë skeptik për këtë proces, pasi besojnë se abuzimet do të jenë të shumta. Pretendimi i parë ose opinioni i parë i fermerëve është që po, në rast se kjo është bimë rentable dhe do kultivohet në bujqësinë shqiptare, atëherë
fillimisht atë nuk do na vira do ta kultivojmë ne, po do ta kultivojnë ata të shoqëturit fermer me kollari, ata që kanë marrë subvencionet e AZBR-s deri më sot. Ky është opinioni i parë i fermerëve. Problemi i kultivimit është një kokçarje e madhe, do të thoja, për qeverinë mrapa, për administrimin e mirë, për ruajtjen, për kultivimin me cilësi të caktuar, me përqindje të caktuar, sepse dhe ajo ka rregulla, nuk duhet ta kultivosh me një përqendrim më të lartë të kanabinoidit në përbërjen e bimës, dhe këtu ka një sër çështjesh teknike që duhen menduar të gjitha, por a është koha tani? Për mua koha tani është vetëm për të dekriminalizuar, depenalizuar kanabisi. Nuk mund të garantohet kultivimi i kësaj bime brenda këtyre licencave siç është kultivuar në vende të shenjta apo në vende tjera të botës, sepse thash për bërësinë e institucioneve të rendit që kemi ne, nuk është e garantuar që do kultivohet vetëm do ishte një shkas për të kriminalizuar ekonominë bujqësore dhe pasojat dihen. Por të dy të ftuarit në studion e Ditarit tregojnë se janë pro kultivimit të kësaj lënde vetëm nëse ka rregulla të përcaktuara për fermerët, ose nëse kjo lëndë do të përdorej për qëllime kurimi, e megjithatë, dyshimet janë më të forta. Legalizimi i kanabisit për arsye mjekësore është një debat i vjetër në politikën shqiptare, nisur nga vitet më parë nga Koço Kokdhima. Atëherë askush nuk e përkrau idenë, ndërsa kanabisi lulëzoi ilegalisht në të gjithë vendin. Tani është një tjetër socialist që i kthehet nismës, Edi Rama. Unë e përkrah e promovoj një projekt për Koço Kokdhima ishte i pari ndër politikanët që kërkoi legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore, kur ishte ende deputet. Të gjithë pacientët që kanë nevojë për trajtimin e sëmundjeve përmes medikamenteve që burojnë nga marijuana. Janë 170 sëmundje që mjekohen me efektivitet nga marijuana ose nga ilaçet që burojnë prej saj. Deklaratat e ish socialistit që atëherë quanin Pasha i Jugut nuk gjetën mbështetje as në partinë e tij, ku shumë shpejt u gjet me shpatulla pas muri e për pak kohë edhe jashtë derës. Viti pasardhës 2016, si për ironi, solli bollok të madh në të korra dhe parcelat u mbushën me kanabis, aq sa Shqipëria u shënua në hartën e shpërndarjes së marijuanës në të gjithë Europën. Disa ministra të brendshëm më pas, vendit duket sikur e zgjidhi problemin me kanabisin ilegal, por Sali Berisha paralajmëroi në A2 CNN vetëm një javë më parë për një tjetër rikthim të bujshëm. Ky do jetë viti kulmor i kanabisit. U përdor e njëjta parull kod. Në 2016 Kokdhima doli me teorinë e lejimit të kanabisit mjekësor dhe se do siguronte eksportën Shtetet Bashkuara të kësaj bime medicinale. Para një muaj, Edi Rama dha kushtrimin, do legalizojmë kanabisin mjekësor, çka do të thotë mbillni sa të mundeni se s'keni asnjë pengesë. Pra, kemi bërë re një rritje të fenomenit kultivimit narkotikëve në qarqe në... Shqetësimin e konfirmon edhe prokurori përgjithshëm Olsian Çela, institucionit të cilin drejton duket se ka dieni për kultivimin në rritje të kanabisit që prej vitit të kaluar. Mundjet dhe shkodrën e këtë që ku themi që problemet janë konstante. Për të pasur një përgjigje, zoti Xhafa, të qartë pse ka ndodhur kjo rritje e fenomenit në përgjatë vitit të 2019, në fakt do duhet një analizë paraprake e arsyeve jo vetëm brenda strukturës prokurorisë, por edhe me policinë e shtetit. Rama duket se i ka harruar planet për të pleqëruar në vuno me Kokdhimën, por jo idet e tij. Krah për krah me ambasadorin e BE-s Luigi Soreka në ditën e Europës, paralajmëroi se drafti për legalizimin e kanabisit për qëllime mjekësore kishte mbi një vit që punoi me konsulencën e ndërkombëtarëve. Kemi thuajse një vit që punojmë për dhe në pak do të jetë gati, kemi konsultuar ekspert huaj, ekspertanët, por gjëja kryesore që ne bëjmë dhe që na ka dalë gjithmonë një ndihmë e madhe është konsultimi me eksperjencat e tjerëve.
Ambasadori Luigi Soreka aty për aty nuk bëri asnjë reagim. Pak më vonë zyra e delegacionit të BE-s në Shqipëri reagoi në Twitter duke distancuar veten. Pas kërkesave të disa mediave, ne duam të sqarojmë se Komisioni Evropian dhe delegacioni i BE-s nuk kanë qenë të përfshirë në përgatitjen, hartimin ose konsultimin e draft raporteve në lidhje me planet për kultivimin dhe legalizimin e kanabisit në Shqipëri për qëllime mjekësore. Ende pa mbyllur gjendjen e jashtëzakonshme, qeveria duket se po hap një tjetër front lufte në politik, ndryshe nga i padukshmi COVID-19, ish armiku është i dallueshëm. Jeshil mund të kthehet në aleat, njohje e vjetër quhet kanabis. Prokuroria e posaçme SPAK përfundoi hetimet për 4 persona të akuzuar për tentativën e trafikimit gati 1 tonëve kanabis drejt Greqisë. Bashkim Murata, Gentian Ramadani, Adrian Sako dhe Zia Hidri janë marrë si të pandehur për akuzën e trafikimit narkotikëve mbetur në tentativë dhe grupit strukturuar kriminal. Ndërsa të pandehurit Andrea Renato Mucho dhe Mariglen Sako akuzohen për mos kallëzim krimi. Sipas SPAK, tentativa e trafikimit të pandehurve është shënuar mëngjesin e herët të 13 shkurtit 2019. Ata tentuan të trafikojnë 104 thas me kanabis sativa, 1074 kg në total përmes pikkalimit kufitar të Kapshticës. Ministrja e Arsimit Besa Shahini ka dhënë disa këshilla për gjimnazistët që do të rikthehen në bankat e shkollës më 18 maj për të dhënë provimet e maturës. Shahini thotë që duhet zbatojnë rregullat e vendosura si mbajtja e maskave, ruajtja e distancës për 1.5 metër nga njëri tjetri, dezinfektantët dhe larjen e duarve. Rregulla e parë, para se të vini në shkollë, duhet ta vendosni maskën. Para shkollës do të rreshtoheni në distancë 1.5 deri 2 metra nga njëri tjetri, distancë që do të mirëmbahet gjatë gjithë qëndrimit tuaj në shkollë. Edhe ulja në klasët juaja është organizuar në një distancë të tillë mes njëri tjetrit. Nëse keni nevojë të përdorni dezinfektues gjatë qëndrimit në shkollë, keni në bankat e shkollës nga një dezinfektues që mund të përdoret gjatë ditës. Nëse për çfarëdo arsye harroni rregullat kryesore të qëndrimit në shkollë, mos u shqetësoni. Në hyrje të secilës shkollë dhe në korridoret e secilit kat kemi vendosur një poster me ilustrime të thjeshta të rregullave kryesore që duhet t'i ndiqni gjatë qëndrimit në shkollë. Rregulli kryesor për parandalimin e përhapjes së viruseve është larja e shpeshtë e duarve. Nis aplikimi për pasaportat dhe kartat e identitetit. Shërbimi për gjithë qytetarët do të ofrohet nëpërmjet portalit e-Albania, ndërsa projekti do të qëndrojë aktiv edhe pas pandemisë si një zgjidhje e shpejtë që shmang radhat. Që prej së martës të gjithë qytetarët që duan të pajisen me pasaport apo kartë identiteti mund të marrin shërbimin nëpërmjet portalit e-Albania. Sipas zëvendës ministres së Brendshme Rovena Voda, procedura është mjaft e thjeshtë. Për aplikimin për letër njoftim ID, mjafton thjesht të klikoni në linkun që paraqitet aty për të bërë rezervimin për takimin në zyrën e aplikimit për kartë identiteti. Ndërsa aplikimi për pasaport ka thjesht 2 hapa. Hapi parë është pikërisht aplikimi online i formularit që bëhej më parë fizikisht, pra paraqitja e qytetarit në zyrat e komisariateve, tashmë plotësohet online formulari dhe qytetari gjithashtu po online njoftohet edhe sigurisht për përfundimin e këtij procesi nga policia e shtetit. Por ajo çfarë nuk ndryshon është fakti që qytetarët duhet që paraprakisht të pajisen me kuponin për kartën e identitetit apo të pasaportës. Do të shkarkohet, po themi, si nga kompjuteri apo dhe nga celulari janë veprime që mund të kryen, edhe fotokopja, pra edhe kuponi që blihet pranë zyrave të posës. Pra, është një lloj kuponi veçantë në fakt që konsiderohet, po them, një lloj letre me vlerë, pa të cilin sigurisht nuk mund të vijosh më tej me procedurën. Ministria e Brendshme ka menduar që kjo mënyrë aplikimi online të vazhdojë si një alternativë dhe pas pandemisë. Edhe në një situatë normale, qytetarët online, duke shfrytzuar pra portalin e-Albania, të mundet të aplikojnë për letër njoftim, ID dhe për pasaporta biometrike. Informacioni i dërguar online do të përpunohet nga zyrat e gjendjes civile dhe të kompanisë aleat, ndërsa kjo alternativë pritet të thjeshtojë procedurën, por dhe të shmangë radhët. Qytetarët kanë humbur besimin tek qeverisja. Është ky përfundimi i sondazhit kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim me mbështetjen e PNUD. Si më pak të besueshme perceptohen partitë politike
prokuroria, gjykatat, institucioni presidentit dhe parlamentit. Qytetarët kanë humbur besimin tek qeverisja për gjatë 2 viteve të fundit dhe e perceptojnë transparencën dhe llogaridhënien e pushtetit qendror dhe atij lokal në rënje. Gjetjet vijnë nga sondazhi Besimi në qeverisje 2019, kryer nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim me mbështetjen e UNDP. Anketa merr në analizë perceptimin e qytetarëve tek institucionet e ndryshme në vend, ku niveli besimit është ulur midis viteve 2017-2019. Për pjesën më të madhe të institucioneve, niveli i besimit u rrit midis viteve 2015-2017, por kemi vënë re një rënje që prej vitit 2017 deri në vitin 2019. Vetëm 36.7% e shqiptarëve e perceptojnë pushtetin vendor dhe vetëm 32.8% deklarojnë të njëjtën gjë për qeverisjen qendrore. Trazirat në sferën politike, zgjedhjet vendore vitin e kaluar ku partia më e madhe e opozitës nuk mori pjesë, e më pas tërmeti dhe vetë fakti që tashmë jemi në mandatin e dytë qeverisës të partisë ku bëj pjesë, janë arsye që mund të kushtëzojnë perceptimin e qytetarëve në përgjithësi. Institucionet më të besueshme nga shqiptarët janë ato të huaja, si NATO, OKB dhe Bashkimi Evropian, ndërsa në vend, perceptimin më pozitive kanë institucionet fetare, ndjekur nga forcat e armatosura, policia e shtetit, institucionet arsimore dhe sistemi shëndetësor. Mungesa e besimit nga ana tjetër është më e theksuar tek partitë politike, prokuroria, gjykatat si dhe institucioni i presidentit dhe parlamenti. Mungesa e perceptuar e transparencës dhe llogaridhënies së qeverisë qendrore dhe vendore shihen si bazat kryesore për mosbesimin e publikut, ndërsa gjatë vitit të fundit më shumë qytetarë janë përgjigjur se kanë pasur përvoja personale me korrupsionin dhe rishfetet. Mungesa e besimit tek qeverisja lidhet edhe me një keq menaxhim të parave publike. Ekspertët argumentojnë se dëmi ekonomik do të jetë edhe më i madh në këtë periudhë të koronavirusit, veçanërisht me tenderat për shkak të mungesës së kontrolleve nga institucionet audituese. Perceptimi i dobët i shqiptarëve për transparencë dhe llogaridhënie mbështetet edhe në të dhënat e institucioneve zyrtare. Sipas raportit të kontrollit të lartë të shtetit, dëmi ekonomik në fund të vitit 2019 arriti në 27.3 miliard lek. Eksperti për ekonominë Fatos Çoçoli deklaron se abuzimet më të mëdha bëhen nga institucionet që kanë edhe tortën më të madhe të buxhetit. Me shkelet më të mëdha janë ato, si thuaç, të dyshuarit e përjetshëm, e përhershëm, institucioni i strukturave të rrugëve, pra autoriteti rrugor shqiptar, kemi institucionet të tilla si Keshi me investimet e tij që duhet parë me lupë realisht në lidhje me abuzimet të mundshme, kemi institucione të tjera qoftë që përdorin dhe naftën, asetin, arjen e zi. Dëmi më i madh që ndron te këto struktura që edhe angazhojnë parat më të mëdha të buxhetit të shtetit, sidomos në nivelet të rrugëve ku Sipas Fatos Çoçolit, situata e gjendjes së jashtëzakonshme po keq përdoret veçanërisht në drejtim të prokurimeve publike, duke lënë hapësirë të madhe për abuzimet për shkak të pamundësisë së kontrollit të procedurave. Prokurimet janë kryer pa kontrollet e duhura në radhë parë, ndoshta edhe duke mos ndjekur të gjitha rregullat e një tenderimi klasik publik, dhe në këtë kuptim transparenca ka vuajtur shumë. Duke vuajtur transparenca, edhe mundësia e abuzimit është shumë më e madhe. Prandaj edhe mundësia e dëmit ekonomik që do të zbulojë në auditimet e ardhshme, kontrolli i lartë i shtetit është më e lartë. Dëmi ekonomik i akumuluar që prej vitit 2013 sipas të dhënave zyrtare të kontrollit të lartë të shtetit arrin shifrën alarmante prej 381.4 miliard lek. Për shtypjet e takimeve në terren, Lulzim Basha i shprehu në Twitter në një status për gjendjen e ekonomisë për 7 vjet me radhë, rama virusi e ka gryer ekonominë, shëndetësinë dhe mirëqenien e shqiptarëve. Koronavirusi vetëm sa i dha goditjen e fundit ekonomisë, kriza nxorri lakuriq makutërinë, mashtrimet dhe gjithë dështimet e Ramës dhe qeverisë së tij të pakicës kundër shqiptarëve, u shpreh lideri i Partisë Demokratike. Vazhdon të përmirësohet situata e epidemisë nga COVID-19 në vendin tonë, vetëm 4 raste të reja janë zbuluar në 24 orët e fundit nga 243 testimet kryera. Këto të dhëna shënojnë dhe nivelin më të ulët të pozitivitetit që nga shfaqja e sëmundjes me 1.64%. Sipas ISHP janë shtuar ndjeshëm të shëruarit, ndërsa në terapi intensive në spital gjendet vetëm 1 pacient. Treguesit e epidemisë në Shqipëri vijojnë të shfaqin një përmirësim të gjendjes.
Rastet e reja të zbuluara janë në nivele minimale, ndërsa të shëruarit janë rritur ndjeshëm. Gjatë 24 orëve të fundit janë testuar 243 persona, që nga fillimi i epidemisë sot shënoi dita me pozitivitetin më të ulët ndaj totalit të testimeve ditore, vetëm 1.64%. Në 24 orët të fundit janë konfirmuar me Covid 4 persona, 2 prej tyre jetojnë në Kruj, 1 në Tiranë dhe 1 në Berat. Në 24 orët të fundit kemi 28 persona të shëruar. Ekspertët e Institutit të Shëndetit Publik vërejnë se edhe gjendja në spitale është pozitive. Deri më sot janë konfirmuar pozitiv në të gjithë vendin 876 qytetarë. 682 janë të shëruar, pra 78% e të gjithë personave të prekur. Në të gjithë vendin aktualisht janë 163 persona aktiv, të cilët jetojnë në Tiranë, në Kruj, në Kamës dhe në Shkodër. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme prej disa ditësh. Në të dy spitalet janë të shtruar 24 pacient dhe vetëm njëri prej tyre është në terapi intensive. Më pak se 15% të prekurve aktiv po marrin trajtim në spitalet Covid, ndërsa pjesa tjetër ndiqet nga mjeku i familjes. Nga fillimi i epidemisë janë kryer 11.332 testime, nga të cilat 530 janë serologjike. Mjekët po presin fundin e muajit maj për të parë përhapjen e virusit pas lehtësimit masave. Kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brata i thotë se pritet një rritje të prekurve nga koronavirusi, por shifrat do të varen vetëm nga zbatimi i masave dhe protokolleve mbrojtëse. Rreziku i koronavirusit nuk ka kaluar. Ulja të prekurve të rinj nuk tregon gjendjen aktuale të infeksionit. Efektet e rihapjes dhe lehtësimit të masave mjekët i presin në fund të majit, me një rritje tjetër të numrit të infektuarve. Normal që do presim një rritje, është fiziologjike rritja, nuk është veçanti vetëm për Shqipërinë, puna është sa, sepse ajo është e lidhur me numrin e të infektuarve, ku rreth 34-5% e tyre na dalin të smur. Në paktën ato pak të dhëna dhe studime që ne kemi bërë si urgjencë kombëtare. Llogaria është shumë e thjeshtë. Sa terapi intensive kemi, që kemi dhënë kaq, sa ventilator, sa shtretër. Me këto përqindje të themi që sistemi e përballon në mënyrë të rregullt. Po të kaloj një shifër mbi këto kapacitete, do thotë që shkon në maksimum emergjencë, do thotë që pastaj vihesh në kushtet të zgjedhësh këtë trajtosh, dhe këtu ne nuk duhet të arrijmë. Kreu i urgjencës kombëtare thotë se suksesi në këtë betejë do të varet vetëm nga zbatimi i masave. Për Skënder Brataj, nëse numri i infektuarve i kalon parashikimet, atëherë autoritetet do detyrohen të rikthejnë izolimin. R0 është numri ose raporti i një të infektuari sa infekton. R0 nëse e vu të re dhe Gjermania që japi para kishte 0,7. Me hapjen e masave e kaloi 100, që do të thotë një person infekton një tjetër. Nëse raporti është ky, nuk ka problem. Nëse do të na shkojë raporti 1 me 2,5 sa ishte në fillim të epidemisë, do të thotë që asnjë sistem shëndetësor nuk mund të përballojë gjë të tillë. Nëse do respektojmë rregullat dhe numri do të jetë i ulët, nuk do të mbyllet, do të lirohen masa të tjera. Nëse nuk do të pyesim më se ishte gënjeshtër, se do ta interpretojmë nga ana politike, do të jetë fatkeqësia, do të mbyllet përsëri sepse para jetës së njerëzve, mendja nuk ka asnjë gjë më të rëndësishme. Në urgjencën kombëtare ka rëndjeshëm numri thirrjeve për koronavirus. Nëse piku ishte në muajin mars me 8300 telefonata në ditë, sot në sallën operative mbërrin 2000 thirrje nga i gjithë vendi, nga të cilat 100 janë për Covid. Gjatë 2 muajve pandemi, 81.000 persona kanë kërkuar ndihmën e mjekut për shqetësime në lidhje me koronavirusin. Tirana kishte ngarkesën më të madhe me 60% të thirrjeve në rang vendi dhe 100 kërkesa në ditë për kryerje tamponi. Qytetarët e Elbasanit u janë rikthyer xhirove të mbrëmjes të munguara prej 2 muajsh për shkak të izolimit nga pandemia e Covid-19. Rrugët janë gjalluruar nga fëmijë dhe të rritur, por ajo që duket problematike është distancimi fizik dhe ruajtja e masave parandaluese për të mbajtur qytetin në zonë të gjelbërt. Pas 2 muajsh në izolim të plotë dhe të pjesshëm, qyteti i Elbasanit është shpallur zonë gjelbër, dhe tashmë qytetarët nuk kanë nevojë për autorizime për të dalë në rrugë. Mbrëmja e së hënës ishte e para pas 2 muajve ku bulevardi dhe parqet e qytetit janë rigjallëruar sërish nga fëmijët dhe prindërit e tyre, të etur për të shijuar xhiron e mbrëmjes.
Pas rreth 2 muajsh në karantinë, qytetarët e Elbasanit duket se kanë shijuar vërtet lirinë për shkak se kanë mbushur parqe, lulishte, por edhe bulevardin kryesor të qytetit. Por ajo që është vënë re është se qytetarët e kanë pasur të vështirë të ruajnë distancën, të mos japin përqafime, por duket se maskat dhe dorezat i kanë lënë në shtëpi. Po na kishte munguar shumë, edhe sot jemi shumë të kënaqur që shikojmë kaq shumë njerëz. Gjallëri. Është gjallëri. Duhet gjallëria, duhet ka lezet. Është ruajtur distancimi apo njerëzit? Jo, nuk është ruajtur. Jo, nuk është ruajtur. Duket që si ditë verë, po e rëndësishme që njerëzit po lëvizin. Duhet kjo veri që njerëzit dalin lirshëm. Sigurisht që kishte mungu. Maskat, dorezat, keni parë distancim fizik? Distancim fizik ka. Ambientet mbyllura ka dhe maska, që duhet të jenë më të nevojshme. Maska, dorezat e gjitha. Por ndërsa normaliteti duket sikur po rikthehet, bashkë me të është edhe rreziku i ri përhapjes së koronavirusit dhe vetëm distancimi social dhe masat parandaluese mund të vazhdojnë ta mbajnë qytetin një zonë të gjelbërt. Nga momenti kur Covid-19 depërtoi në brendësi të burgjeve të vendit, janë 18 burgosur në total të identifikuar si bartës të virusit. Burime jo zyrtare konfirmuan se vetëm 3 prej tyre janë të infektuar aktiv, njëri prej të cilëve është i shtruar në spitalin e burgjeve pasi ka edhe sëmundje shoqëruese. Të prekurit në burgun 313 janë mbajtur të izoluar në sektorin 41 bis, ndërkohë, nga të dënuarit që përfituan lejet veçantë 3 mujore nga akti normativ, 3 prej tyre janë riarrestuar, 2 prej tyre për akuzën e dhunës në familje dhe një tjetër për shkelje të rregullave të karantinimit. Zyrtarisht, Ministria e Drejtësisë dhe Drejtoria e Përgjithshme e Burgjeve nuk kanë dhënë asnjë informacion mbi situatën dhe mënyrën e menaxhimit Covid-19 në burgje, ndonse janë pyetur vazhdimisht nga dy CNN. Gjatë 24 orëve të fundit në Kosovë u regjistruan 24 raste të reja me Covid-19, ndërsa janë shëruar 14 persona. Një zyrtar i Ministrisë së Drejtësisë në Kosovë rezultoi pozitiv në testin për koronavirus. Në një deklaratë, ministria njoftoi se zyrtari në fjalë është vetë karantinuar sipas udhëzimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Gjithashtu, siç thuhet, janë identifikuar dhe izoluar të gjithë zyrtarët e tjerë që kanë pasur kontakte me personin e infektuar. Të hënën, edhe kryeministri në detyrë i Kosovës, Albin Kurti, dhe disa pjesëtarë të kabinetit të tij u vetë karantinuan për shkak të kontakteve me një të infektuar. Por më vonë u konfirmua se zyrtari që u bë shkas për izolimin e Kurtit kishte rezultuar negativ nga Covid-19. Vendet evropiane po përgatiten që të zbusin më tej masat kufizuese të vendosura për të luftuar pandemin koronavirus. Vendet e kultit dhe restorantet hapen javën tjetër në Itali, ndërsa Franca po shton kapacitetin testues të popullatës. Gjermania ndërkohë paralajmëron se rreziku i një vale të dytë nuk ka kaluar ende. Vendet evropiane kanë nisur tashmë një mënyrë të re bashkëjetese me pandeminë dhe gjithmonë janë në kërkim të përmirësimit të kushteve të këtij normaliteti të ri, duke nisur nga 18 maj. Italia do të zbusë më tej kufizimet dhe do të lejojë rihapjen e vendeve të kultit, restoranteve dhe një sër biznesesh të tjera. Sigurisht rregullat për tu respektuar janë mbajtja e detyrueshme e maskave mbrojtëse dhe distancimi fizik. Vendi fqinj ruajti ecurinë pozitive të ditëve të fundit, duke raportuar më pak se 200 viktima në 24 orë, por rastet e reja posuan një rritje të lehtë. Franca është një tjetër shtet i kontinentit të vjetër që lehtësoi masat kufizuese këtë javë, por për të luftuar pandemin ka rritur aftësitë testuese për Covid-19. Synimi është që të arrihen deri në 700.000 teste në javë dhe rezultatin e tyre qytetarët do të mund ta marrin me anë të një platforme në internet. Cilësia dhe shpejtësia e mbledhjes së informacionit nga testet e kryera tek personat që mund të kenë simptoma mund të na lejojë ne që të shmangim një valë të dytë. E duke qëndruar tek shmangja e një vale të dytë, Gjermania njofton se rreziku nuk ka kaluar ende, edhe pse shifrat nga pandemia koronavirus në 24 orët e fundit pësuan një ulje të lehtë krahasuar me një ditë më parë. Indeksi i përhapjes së Covid-19 kaloi nga 0.7 në 1.07 pas rikthimit të pjesëshëm të jetës sociale dhe ekonomike në Gjermani. Rreziku në Gjermani është qartësisht më i ulët nga ç'ishte 4 javë më parë, por nuk ka ikur.
Spanja ka zgjedhur zbutjen e masave kufizuese të diferencuar mes rajoneve, duke shkaktuar pakënaqësi tek qytetarët, por me raste edhe është mirë kuptuar. Madridi konsiderohet ende zone kuqe dhe banorët pranojnë se është faji i tyre. Shikojmë grupe njerëzish në rrugë që nuk respektojnë fashat orare për të dalë jashtë, fëmijët që qëndrojnë së bashku dhe mendoj se është e padrejtë, por e meritojmë të qëndrojmë në fazën 0 të izolimit. Spanja gjithashtu vendosi në zbatim një urdhër për personat që vinë nga jashtë vendit, që i detyron ata të vetë karantinohen për 14 ditë. Franca ndaloi konsumimin e pijeve alkolike buzësenës. Policia ndërhyri për shpërndarjen e turmës njerëzve që ishte mbledhur për të festuar lehtësimin e kufizimeve. Franca ishte mes vendeve me kufizimet më të forta në Europë në përpjekjen për të ndalur pandeminë e COVID-19, por frustrimi 2 muajve të izolimit ka bërë që francezët të harrojnë skenat dhe shifrat e tmeshme që vinin nga spitalet në pikun e krizës shëndetësore. Menjëherë pas lehtësimit të masave ditën e hënë, qindra parisien nxituan të shionin liritë e munguara, duke ju rikthyer të pashqetësuar traditës së pijeve me misht buzëllumit sen apo në kanalin San Martin. Autoritetet vendosën të ndalonin konsumin e alkoolit në të dyja këto zona, pasi policia u detyrua të ndërhynte për shpërndarjen e turmës, vetëm pak kohë pas zbutjes së kufizimeve. Imazhet të qytetarëve të grumbulluar buzëllumit pa maska mbrojtëse qarkulluan shpejt në rrjetet sociale. Erdha të festoj fundin e kufizimeve. Jetoj shumë afër dhe kisha shumë dëshirë të ulesha buzëllumit. Nuk e kam bërë këtë për 2 muaj, kështu isha thjesht duke shijuar një birë. Me urdhër të Ministrisë së Brendshme, policia e Parisit njoftoi masën për ndalimin e pijeve alkolike, duke thënë se ndjente keqardhje që po ndërmerrte një hap të tillë në ditën e parë të rihapjes së vendit. Ministri i Brendshëm Christophe Castaner kritikoi atë që e quajti sjellje të papërgjegjshme. Suksesi i rihapjes së jetës sociale dhe ekonomike varet nga durimi dhe përgjegjësia e secilit prej nesh, ishin fjalët e tij. Autoritetet e kanë ndarë Francën në zona të kuqe dhe të gjelbërta, me Parisin dhe disa rajone të tjera të kuqe, që po i nënshtrohen një lehtësimi më të kufizuar të masave për frenimin e pandemisë. Zyrtarët në Mbretërinë e Bashkuar kanë raportuar në mënyrë të gabuar shifrat e pandemisë koronavirus. Sipas një investigimi të BBC, bilanci i viktimave në vend është rreth 2 fish më i lartë nga ai zyrtari. Numri i personave që kanë humbur jetën për shkak të COVID-19 në Mbretërinë e Bashkuar është rreth 2 fishi i shifrave zyrtare që njoftohen çdo ditë. Kjo raportohet nga media prestigjioze BBC. Numri i vdekjeve nga koronavirusi i bërë me dije nga qeveria ishte mbi 28.000 deri në 1 maj, por rishikimi i regjistrit të gjendjes civile deri në atë kohë tregon se në rreth 36.000 certifikata vdekjeje të lëshuara përmendej COVID-19 si shkak. Mënyra e llogaritjes që preferohet nga ekspertët e statistikës, duke numëruar të gjitha vdekjet, e bën bilancin edhe më të lartë, më shumë se 50.000 jetë të humbura që prej shpërthimit të pandemisë. Por çdo llogaritje u jep përgjigje pyetjeve të ndryshme. BBC në artikull shpjegon pse nuk duhet të merren përbazë shifrat e përditshme të qeverisë. Sipas medias britanike, në raportimin e Departamentit të Shëndetësisë, përfshihen vetëm ata persona që humbin jetën dhe që janë të konfirmuar me koronavirus, por kjo është një metodë mjaft me mungesa, pasi në të nuk përfshihen viktimat e patestuara për COVID-19 dhe para disa javëve, Anglia nuk përfshinte në shifrat zyrtare personat që vdisnin nga virusi jashtë spitaleve. Anthony Fauci, këshilltari kryesor i Donald Trump në betejën me COVID-19, para Senatit shfaqi shqetësimin e tij për shpërthimin e një tjetër vale koronavirusi nëse shtetet lirojnë shpejt masat kufizuese. Deklarata e Fauci bie në kundërshtim me atë të presidentit Trump, i cili kërkon rihapjet menjëhershme të ekonomisë. Anthony Fauci, një nga antarët kryesor të Task Force-s së Shtëpisë së Bardhë kundër koronavirusit, paralajmëron senatorët se rihapja e shpejtë e vendit do të sillte një tjetër valë shpërthimi të virusit e situata mund të dalë nga kontrolli. Deklaratat e Faucit në dëshminë e tij para Senatit bien në kundërshtim me thirrjen e presidentit të vendit për rihapjen e Amerikës.
Fauci, këshilltar kryesor i Trumpit në betejën me COVID-19, mësohet të ketë kërkuar kujdes maksimal dhe vlerësim paraprak të situatës nga të gjitha shtetet mbi aftësitë e tyre për parandalim dhe përballim të një shpërthimi tjetër të virusit. Nëse tregohemi të pakujdesshëm, jo vetëm do të kemi të infektuar dhe viktima të reja, por kjo mund të na çojë pas edhe në rrugën tonë për rimëkëmbjen e ekonomisë. Situata me virusin po ecën në rrugën e duhur, por nëse ju mendoni se e kemi këtë pandemi nën kontroll, jeni gabim, nuk e kemi, ka deklaruar Fauci para Senatit. Ai gjithashtu ngriti shqetësimin mbi infektimin e fëmijëve nga COVID-19. Sipas doktorit, janë konstatuar disa raste fëmijësh me sindrom inflamatore që mund të jetë lidhur pikërisht me koronavirusin. I pyetur nga senatori Bernie Sanders për rrezikun e rikthimit të virusit në vjesht apo dimër, Fauci u shpreh se mundësia ekziston për shkak të shkallës së lartë të transmetimit të virusit. Edhe nëse ne rrisim kontrollin tani, zbatojmë gjithë rregullat e nevojshme, do jetë dikush nëpër botë që do të ketë virusin dhe do e sjellë sërish mes nesh, është shprehur doktori. Ai ka shtuar se ekspertët, përfshirë të vet, besojnë se numri i viktimave nga koronavirusi është më i lartë nga sa është raportuar, për shkak se shumë persona nuk kanë arritur as të shkojnë në spital e të regjistrohen si viktima të Covidit. Referuar krijimit të vaksinës për COVID-19, Fauci deklaroi se aktualisht po testohen disa variante, por rruga është e gjatë deri te nxjerrja e një vaksine efektive të autorizuar. Frikë për një valë të dytë të pandemisë në Korenë e Jugut, 101 raste të reja me COVID-19 janë lidhur me një zonë popullore të jetës së natës në Seul. Organizata Botërore e Shëndetësisë paralajmëron për vigjilencë maksimale dhe zbutje tepër të kujdesshme të kufizimeve. Virusi SARS-CoV-2 rikthehet të përndjej Korenë e Jugut. Vendi renditej në listën e atyre që e kishin fituar betejën me pandemin, por infektimet janë shtuar ditët e fundit, duke nxitur frikën për një valë të dytë. Mbi 100 raste të reja u lidhen me një zonë popullore të jetës së natës në Seul, e kthyer tashmë në vatrën e koronavirusit. Itaewon, ku janë zbuluar infektimet, është një lagje multikulturore në Seul, ku jetojnë edhe shumë të huaj. Ajo është gjithashtu një zonë e mbushur me biznese dhe klube nate e frekuentuar nga turistët. Kjo ka shtuar frikën për përhapje të pandemisë, ndërsa autoritetet shëndetësore thanë se rastet e lidhura me klubet e natës ishin përhapur tani në 6 qytete rreth vendit. Isha atje në datën 2 maj, po kaloja dhe pa zhgrumbullime të mëdha njerëzish. 70% e tyre nuk kishin maskë. Do të shkoj të bëj testin për koronavirusin sot. Rritja e rasteve erdhi pasi qeveria nisi zbutjen e masave të distancimit social dhe konfirmon se sa e vështirë është të kontrollosh infektimet pas rikthimit në jetën normale. Në një deklaratë të fundit, Organizata Botërore e Shëndetësisë bëri thirrje për vigjilencë me sinjaleve se mund të ketë një shpërthim të ri të pandemisë në vendet që kanë relaksuar masat. Për të mbrojtur jetët njerëzore është e nevojshme që kufizimet të hiqen në mënyrë tepër të ngadaltë dhe graduale. Gjatë fundjavës pati sinjale se sfidat e reja mund të na presin. Korea e Jugut raportoi rritje të rasteve, gjithashtu Kina dhe Gjermania. Përmes testimeve masive dhe gjurmimit agresiv të kontakteve, Korea e Jugut arriti të ulë në numra një shifror rastet e reja, pa aplikuar kufizime mbarkombëtare, por gjurmimi i kontakteve të lidhura me vatrën e re është vështirësuar nga fakti se disa klube nate frekuentohen kryesisht nga komuniteti gay. Mirë, do të shohim dhe njerë bashkë zhvillimet kryesore në një përmbledhje të shkurtër në sekondat në vijim. Vjen lëvizja surprizë nga kampi opozitar, prej kohësh aleatët e Bashës kërkojnë ndryshim të sistemit zgjedhor, por sot një ditë para se të mblidhet tryeza e dialogut politik për reformën zgjedhore, ata tërhiqen nga ky propozim. Shefja e Lëvizjes Socialiste për Integrim shpjegoi këtë qendrim surprizë të aleatëve të Bashës me nevojën për të shkuar në zgjedhje sa më parë të jetë e mundur. Kryeministri Edi Rama debatit për reformën zgjedhore u përgjigj me një listë kushtesh ku përjashton krijimin e një qeverie kujdestare, ndërsa veçon krijimin e një administrate apolitike dhe një kolegj zgjedhor me gjyqtar të vetuar. Në një komunikim me gazetarët, Rama la derën e hapur edhe për një bashkëpunim elektoral me Ilir Metën. Është rikthyer debati për legalizimin e kanabisit për arsye mjekësore, qeveria ndërkohë ka nisur përgatitjet për draftin Koço Kokdhima që hodhi iden për legalizimin e kanabisit që në 2014 sot shpjegon dhe mënyrën se si mund të realizohet ky projekt, ndërsa në vlerësimin e ekspertit ekonomisë Adrian Civici, nëse do të realizohet një projekt i tillë, do të kishim një industri që do të kontribuonte fuqimisht për ekonominë.
Vazhdon të përmirësohet situata e epidemisë nga COVID-19 në vendin tonë. Për 2 ditë me radhë janë regjistruar vetëm nga 4 raste të reja me COVID-19. Edhe vendet evropiane ndërkohë po ruajnë trendin në rënje të shifrave, ndërsa rrisin aftësitë testuese për koronavirusin për të parandaluar një valë të dytë. Kreu i Task Force-s kundër pandemisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Anthony Fauci, paralajmëroi se do të vuhet një vdekje e panevojshme nga koronavirusi nëse ekonomia rihapet më shpejt nga ç'duhet. Me këto zhvillime dhe këto informacione ne kemi mbritur në fund të kësaj hapësire të gjatë informative këtu në A2CNN. Përpara se të ndahemi, ju kujtoj të klikoni dhe faqen tonë të internetit a2cnn.com, ku do të gjeni detajuara zhvillimet kryesore nga vendi, rajoni dhe bota, por gjithashtu na gjeni edhe në rrjetet sociale, Facebook, Instagram apo YouTube. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.